Përshëndetje që i kuste Klan Kosovës. Ajo që quhet dita D, shpeshherë e ka një shpjegim ndryshe. Dita D është ajo që përcakton kahjen e një situate, ose zgjedhjen në një situate. Mos t'i përmendni edhe plot mënyrat e interpretimit, por nesër është dita D për shumë kë që mendon se Kosova mund të psoj apo mund ta tejkaloj vijen apo Rubikonin. Mandati i presidentes Jajaga përfundon me 6 prill 2016. Sipas kushtetutës nenit 86.2, presidenti i ri duhet të zgjedhet më së voni 30 ditë para skadimit të mandatit presidentes Jajaga. Në këtë rast, data e fundit për të zgjedhur presidenti është 7 mars 2016. Sipas kushtetutës neni 86.6, nëse deputetët dështojnë të ta zgjedhin presidentin, kuvendi shpërndahet me automatizëm dhe zgjedhjet e reja do të mbahen brenda 45 ditësh. Neni 90.3 kushtetutës paraqet që nëse presidenti i Kosovës nuk mund që përkohësisht i kryejë detyrën, funksionet dhe përgjegjësitë e tij ose të saj kalojnë te kryetari i kuvendit që mund të ushtrojë këtë detyrë, por jo më shumë se 6 muaj. Detyrat dhe përgjegjësitë e presidentit barten kryetari i kuvendit, do të thotë që institucioni i kryetarit të kuvendit dhe jo te personi që ushton detyrën e kryetarit të kuvendit. Kushtetuta nuk parasheh ndonjë mundësi që dikush tjetër poshtë kryetarit të kuvendit të ushtrojë përkohësisht detyrën dhe përgjegjësitë e presidentit. Pak a shumë këto janë disa pika të cilat i kam nxjerrur nga kushtetuta ose i kam cituar nga kushtetuta e Kosovës. Natyrisht që nuk mund ta huaj nëse kush mund të jetë përballë me për diskutuar për gjithë ato që do të ndodhë nesër. Hajredin Kuçi, në kryetari i Partisë Demokratike, profesor në fakultetin juridik dhe natyrisht edhe ministri i drejtësisë. Dhe nesër ose sonde do të shpalosim se çfarë do të ndodhë nesër. Hajredin Kuçi është mustafir i zonës Debatit. Profesor, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Atëherë e para se të fillojmë për të sqaruar të nesërmen. Megjithatë unë do të sqaroj të kaluarën me ty për arsye që ka në qershor bën 2 vjet që nuk ju kam pa në ekran. Ke qenë njeriu që po themi nëse mund ta quajmë spin doktori i Partisë Demokratike në momente caktuara sqarues, definues, që dalin përballë shumë gjërave. Pse ke heshtur që 2 vjet? Faleminderit për ftesën, ndoshta po fillojmë pak edhe bisedë më të lirë, unë do të thoya ajo që e ka thonë edhe Konica, ndoshta më herët që e ka lutë Zoti më dhon durim mos më fol kur s'ka çka më thon. Unë besoj që kanë qenë edhe rrethana të tjera, jo rrethana subjektive, do të thoya personale ose objektive, po kem menduar që në një moment caktuar duhet ta ndryshon rolin, cili do individ përfshi edhe unë. E para që rolin qeveri ka qenë tjetër, domethënë jo rolin zaventës kryeministit dhe unë jam i vetëdijshëm që rolin që e kam ta kryej ashtu si duhet dhe në këtë drejtim kemi dhënë mundësi me qëllim lidhjet demokratike ta tregoj veten, po e quaj në udhëheqjen e qeverisë, dhe të mos identifikohet me si lloj paralelizmi aty. E dyta, po ashtu mendoj që në aktivitetet e mia të Ministrisë së Drejtësisë kam qenë i përditshëm. Ku ka qenë nevojë? Bie fjala që ke qenë në tureza, në qendrime. Po, qendrime, vlerësime, angazhimet e tjera që kanë qenë, do të edhe me përgjegjësi të lartë për punën që kam bërë. Natyrisht që edhe ambienti politik që u krijua dhe në kohën e asaj krizës politike që po e quajmë në vitin 2014, dhe me pastaj e krye një ambient që ndoshta mendimet po ta quaja kështu shumë tek thjellta nuk ishin shumë të pranueshme, dhe unë po e quaj tash një ambient të tillë që është edhe sonte, u fillu që të krijohet mosdoshmëria mendimit të kundërt. E the edhe sonte. Po, dhe unë besoj që kjo është një pjesë e asaj që e krijon një ambient jo në kuptimin personal, se personali e qartë, por në një ambient politik, në një ambient shoqëror, kur dëshmëria mendimit të kundërt është në limitet e veta, te fundit unë mendoj që nuk është ambient shumë për njerëz. Dhe unë e them pak sa në shaka, unë kam dëshirë me dhënë idenë, pastaj më mbrojt me guxim. Nëse guximi del para idesë, unë jam i mbrëmë, nuk jam i pari. Dhe po më thoni që njerëzit që po dalin në kohët e fundit në opinion publik e kanë guximin më para se ide? Jo, unë do të thoya që ndoshta momentet e caktuara racionaliteti ka qenë më i ulët, ngjyrat partijake më të fuqishme, ato individuale ndoshta edhe më shumë, dhe në momentet e caktuara mendimi racional është dukur nuk du ta generalizoj këtë, por në them me ata që tërpnohet i mençuri, krenohet dikush tjetër. Do mendoj që ka pas ka një momente të caktuara që njerëzit normal nuk janë ndihmë në këtë vend. A ke pas ndonjë ditë vështirë këto kohët e fundit? Kam pasur dilema.
jo në kuptimin ditës së vështirë, për dilema me zhvillime që ndodhin në vend. Nuk mund ta ndish veten të qetë, një individ që je në kryetar partie, i ki disa vjet, i ki 4 fëmijë, je ministri i drejtësisë dhe shet disa gjëra që nuk shkojnë spaku në kohën e duhur. Unë nuk jam i thërë asaj që perfekt të jetë jeta, se i thonë anglezët thotë perfekti është armik e të mirës. Por jam që gjërat shkojnë mirë. Dhe shpesh kam pa që gjërat s'kan shkuar ashtu sikur është dashur të shkojnë. Me ose pa fare një dikuj, s'po du të identifikoj kush mund tjetë, dhe në momentet e tilla kam mendu që ndoshta me thonë diçka a është ma mirë apo ma keq. Dhe nga një është vështirë kur e ke mendimi kokë dhe s'mundesh me thonë në një ambient të lirë, në një shtet demokratik, jo që më ka ndalu dikush, por kam mendu që mendimi im do të jetë me efekt ma negativ dhe kam qenë shumë i kujdesshëm që me asnjë qëndremtimin edhe sonte do të jem mos ndikoj negativisht në ambientin e tërësishëm. Kur situata është elektrizuar, një shkreps, një shkendim mund ta ndezë. Gjë që mi thari ndezë se situata. Megjithatë ka pas këto 2 vite fundit shumë gjëra për cilat realisht ja u kanë dhënë epitetin e njeriu i cili din gjithçka. Din gjithçka për gjykatën speciale, din gjithçka për se çfarë do të ndodhë me njerëzit, din gjithçka. Si është e mundur që njerëzit e ndërtojnë rrëfimin mbi atë dëshirat, apo jo vetëm dëshirat, por ja japin kuptimin rrëfimit tyre si çdojnë vetë, e jo siç është e vërteta. Ka disa arsye, dhe unë mendoj mund të jetë edhe arsye politike e para, se unë jam njeri politik dhe gjithmonë duhet ta kesh parasysh që në momentin që identifikohesh me një ngjyrë politike, do të identifikohesh pastaj me stigmatizimin e kundërt. Në anën tjetër aty është që njerëzit mendojnë, bile kisha pas dëshirë me mendu që ka aq fuqi as dije. Dhe në anën, po ashtu duhet ta kemi edhe një fakt parasysh, sa më pak të dishëm që njerëzit, më shumë besojnë në gjërat e panjohura. Por ajo që duhet them çështje politike ka qenë më shumë. Të gjithë e dim se ju thatë në fillim, as për nesër nuk e di se si do shkojë gjendja, por e di si duhet ose si do duhet të shkonte, ndërsa këto gjëra të tjera spekulative dhe mendoj fatkeqësisht nuk e din as të tjerë si dini vetëm unë. Atëherë, me që ju një personalisht keq përdori një moment, ju kur e kryet mandatin e dytë të ministrit të drejtësisë, sikur ishit i gatshëm që mos t'jeni më. Më patë thënë, tash, unë kërkoj falje, nëse ma pranon këtë falje realisht, që më patë thënë që nuk duat t'jem në mandatin e tretë, për arsye se kam obligime edhe familjare, kam obligime edhe ndaj gjërave të cilat realisht janë ketë personale. Pse ndrove mendimin në momentin e fundit? Po, duhet ta them e përsëriti prap, unë kam menduar se 2 mandate e kam mbajtur me shumë derë, me shumë krenari dhe po e them edhe me fuqi, kuptimin e vendimarrjes, me atë që e kam pasur me ligj dhe kushtetut, dhe po ashtu duhet ta them gjithë punën time jam shumë mirë me Zotin dhe me ligjin që e kam bërë dhe ka qenë një nder për mua të më ofrohet mandati i tretë. Por po ashtu kam menduar që duhet i hapet hapësirë edhe njerëzve të tjerë dhe kam menduar që jam i realizuar në politikë, edhe sonte po e them. Asnjë ambicie politike nuk e kam personale. Edhe unë mendoj që kam realizuar më shumë se sa me pas pyet Zotin natën dhe kisha kërkuar më pak se sa që mi ka ofruar kuptimin politik të arriturave që i kam. Në anën tjetër, gjithë ne jemi njerëz. Edhe puna e përditshme të largon nga jeta, e përditshme nga familja, nga njerëzit. Unë i babaj 4 fëmijëve, me ndaj fëmijë të shëndetshëm, edhe të shkëlqyeshëm, edhe unë kam dëshirë që të investoj edhe në ata, se jeta ime nuk është vetëm politik, jeta ime është pjesa tjetër, dhe kam pa ngadalë që ajo gjenerata idealistave, dhe po e them që kemi qenë që nga vitet 90-ta, një grup i madh, krejt popullit do të them, po kalon politika nga idealizmi të kalon në profesionalizëm. Unë mund të jem profesionist kuptimin juridik, por nuk mendoj që profesionalizëm ta kem politikën për pjesën e mbetur të jetës. Profesionalizëm jam profesor, mendoj jurist, dhe kjo ka qenë arsye. Edhe sa të kësaj dite mendoj njëjtë. Por po ashtu duhet ta pranojmë një fakt, e ngjershi politika, e kriza politike, se ngjersh se dushëm fjalën, e krijoi një ambient të tillë që u deshte njeriu të merrte një përgjegjësi jo ikje, veçanti raporti me zëvendëskryeministin tash kryeministrin më mëhershëm, kur kërkonte një lloj mbështetje po e quaj, për punë të përbashkët, dhe e kam pa që ajo mbështetje, nëse ai pranoi të jetë në postin e zëvendëskryeministit, do ishte një çmim i madh. Edhe për atë, edhe për PDK-n, dhe PDK-ja dini që dul partia e parë, ai njeri më i votuar, e pranoi pozitën e dytë, pastaj mbeti më pak nga unë që të kundërshtoj. Ajo duhet të them, më shumë ka qenë fjalë e dhënë, kuptimi shqiptar, që e kam bërë me Zotin Thashin këtë rast, dhe kam mbajtur atë fjalë, se sa që ka qenë dëshira ime që të jem qeveri. Por duhet ta pranoj edhe një fakt, edhe me punën që kam bërë pastaj, jam shumë i kënaqur me trajtimin që ka bërë kryeministri Mustafa, dhe unë jam këtë drejtim jam mirënjohës për trajtimin e tij, për qasjen ndaj meje, edhe asnjë kufizim në ushtrimin tim
të detyrave të mia, ose ndryshim, nuk e kam ndi nga koha kur ka qenë zëvendës kryeministri, që ka qenë kryeministri dhe tash, kuptimin si ministri i drejtësisë, por në kuptimin politik jam tërhequr me qëllim, nga se më herët fjala ime ka qenë, po e them, e parafundit. Nga se zoti Thaqin atë kohë kryeministri ka thënë fjalën e fundit qeveri. Kësaj radhe kam pa që nuk është fjala ime, dhe s'kam dashur që as të identifikohem. Kur ka zëvendës kryeministra të tjerë, unë jam njëri që e shoh veten në hierarki, edhe politik, edhe shoqëror, e di kush mundet me mdal, përpara edhe kush s'mundet. Ndoshta këtë dytën më pak, por të parën e di gjithsesi. Mirë, kakofonia më e madhe, po themi në një ministri është te Ministria e Drejtësisë. Konsiderohet se secili ka drejt dhe konsiderojnë se secili është i gjykuar për një arsye të padrejt. Pastaj njerëzit harrojnë që Ministria e Drejtësisë, Prokuroria dhe gjykatat janë të ndara, por ju identifikojnë me gjitha këto bashkë. Pastaj kemi edhe shumë gjëra të cilat realisht ta japin fuqinë më shumë me asaj që se ke, se sa asaj që e ke. Janë edhe kërkojmë nga ju të pamundurën, për shembull edhe njerëzit të cilët kanë qenë parti, edhe ata që ju njohin nga universiteti, për të bërë gjëra të cilat janë gati të pamundura të bënë. A ju kanë lodhur gjitha këto, zoti Kuçi, dhe gjatë kësaj kohe, a ke provuar që t'jesh jashtë ligjit? Unë duhet të them një fakt, kam qenë gjithmonë i vetëdijshëm, që ligji për mua, për fëmijët e mi është shumë rëndësi të mos dalë jashtë ligji. Dhe dytë atë mos i hakmerrem apo t'i bëj dikujt personalisht, edhe për besimin që kam edhe ndaj Zotit, se unë i friksohem edhe hakmarrjes prej natyre. Ajo që duhet të them kur në jetën time, s'kam bën një veprim të tillë, duhet të them poshtë të jemi sinqert, njerëzit kryesor, ndaj cilëve unë kam respekt, kur në jetën time nuk kanë kërkuar me bë diçka jashtë ligji. Ditën e parë që do të kërkonin, unë do të tërhiqesha. Se nuk është keni ligjin për hir të kërkujt. Ajo që duhet të them, identifikimi me gjëra, që ndoshta pyetje që e bëre. Ministria e Drejtësisë është një ministri përgjithësisë pa fuqi. Do ta definoja kështu. Nëse shef fuqinë ligjore, nuk ka ligj dhe s'ka raport progresit, ose dikush që thotë Kosova nuk i ka ligjet e mira. Ajo ka qenë detyra ime. Nëse shef infrastrukturën, unë ju premtoj që nuk ka infrastrukturë më të mirë prej Stambollit deri në Vjenë për sistemin e drejtësisë. Dhe e fati madh ka qenë që unë si marrë me prokurim dhe ata nuk e identifikojnë me mua. Po ashtu do të them që kemi mbi 100 milion investime në këtë drejtim. Por ne kam bërë ministrinë e MAP-it, se s'kam dashur merrem me tendera. Nëse sheh strukturën organizative, ka filluar këshilli gjyqësor, këshilli prokurorial gjatë mandatit, notaria, ndërmjetësimi, arbitrazhi, gjithë ajo për mbaruesit privat, gjithë janë në kohën e mandatit tim që veproj. Kemi kode të reja, mbi 70 ligje, edhe ato duhet ta them edhe një fakt, të votuara me 99% të deputetëve në Kuvendin e Kosovës. Do thotë që s'ka qenë ligje për një individ. Në anën tjetër, natyrisht ka pasur hatërmbetje njerëzve, se njerëzit identifikojnë me përgjithësi ku ndodh raport me ligjin diçka. Mendoj që logjika janë dy logjika të ne ta pranoj. Logjika e parë nga mosdia që bën njerëz. Logjika e dytë është akuzimi se ju po e bëni me qëllim që më ndihmu dhe me rrshit anën tjetër. Edhe kur dikush bën veprime kundërligjore ndaj meje, nuk mund detyron me dalën jashtë ligjit. Për veprime tjera nuk vjen shprehje. Ajo që do të them puna e ligjit e prokurive, shtylla gjyqësorit, besoj gjithë e dinë që është ndarë. Veç komunizëm ka qenë e ngatruar. Bile unë edhe në kabinetin e qeverisë mirë kur kam qenë edhe sa dhe mendoj. Ne Ministrinë e Drejtësisë dhe të Brendshme duhet ta bëjmë bashkë ta qim trendit publik. Një ministri, ajo ka policinë e ndarë, ne kemi shërbim korrektues pa varur, gjykata pa varur, çfarë duhet bëjmë? Një ministri që harton ligje për dy vendet. Edhe një fakt ta them. Kurdo që të vjen ministri i Drejtësisë, unë po e them që për 5 vite veç mund t'i bën ato punë që kanë qenë, kam mbetur për kodin civil që duhet punohet më shumë, por në kuptimin e infrastrukturës tjetër nuk ka punë që mund bëhet. Që i bie, se e thaj një fjali, edhe pse desha ta bëj në fund të kësaj bisede, por me që hape, duhet mbetem këto. Kush do që vjen ministri i Drejtësisë, i bie që nuk do të kesh një mandat tjetër të ministrit i Drejtësisë? Absolutisht, unë nuk e kam menduar këtë dhe duhet të them që Ministria e Drejtësisë në një vend, ta pranojmë për një fakt, që drejtësia shifet si për tjetrin, drejtësia nga një shifet si hakmarrje, e rrallëherë pranohet si drejtësia apo që reale. Unë e di që drejtësia absolute është vetëm ajo që ka vjen prej Zotit, ajo që ka shkon tavolinë të gjyqtarëve dhe prokurorit vendosin. Dhe di që sistemi është perfekt. Dhe di po ashtu që të njerëzit nuk mund të ndërhysh as kuptimin pozitiv as negativ, por kemi bërë ligje që garantojnë hetimin e plot dhe drejtësinë deri në fund, po dhe liritë dhe drejtat të njerëzit.
Tash mekanizmat janë ata që janë, sikur pjesë tjera të shoqërisë, por jo, në asnjë rast unë mendoj që puna më e rëndë që do të ishte për dikën në një vend tillë çfarë Kosova, Ministria e Drejtësisë. Mirë, atëherë kjo është sa për t'i kujtuar shikuesit pse ke munguar 2 vjet. Edhe sa herë që të kam thirrur, ke thënë që do vije momenti që të flasësh, por ke ardhur në një moment shumë delikat. Atëherë po mundohemi që si ta definojmë të nesërmen. Unë duhet nëse më lejohet këtë, unë duhet të falenderoj publikisht për gatishmërinë rrallë parë për ftesë, por edhe për mirëkuptimin, edhe kur nuk kam ardhur. Dhe unë besoj që ke pasur si pjesë të asaj të personalitetit tim. Unë kam nevojë pak edhe kam pas nevojë të investoj në vetveten dhe kuptimin e asaj ta ruaj, po e quaj paksa kjo te ne nga pak nuk e dim shumë çka burrnia dhe trimnia, po thënë shumë shkurt. Trimnia më rujt veten për tjerë, po burrnia më rujt edhe tjerë për vetes. Që i bie? Dhe unë mendoj që në momentet caktuara desh më rujt edhe opinionin për deklaratat mia tepërta, daljes shpesh të kështu me radhë, po edhe veten më rujt nga pak për autoritetit të tjerë. Ose edhe kërkesave të shumta të për shembull të dëshirave apo edhe pyetjet të gazetarëve që kanë qenë për procedura që ndoshta nuk ka qenë pjesë e jote. Dhe s'ke dash gazetarë megjithatë janë njerëz të mirë. Jo që duhet të them, por ajo çka duhet të them. Kërkesa është normale dhe ata unë i kam mësuar një kohë, dhe ata mësuan me moç kur e kam luajtur rolin zëvendës kryeministit, po ashtu edhe zëvendës së qeverisë, më dhon gati përgjigje ose më gjet përgjigje për shumë çka, por ajo çka ka qenë mirë, asnjëherë. Po them ky vit i 9 që janë në qeveri. Kur një s'ka ndodhur asnjëherë më shtrembru ndonjë deklaratë. Po e ke pas një mitësi me gazetarët u çudi që i ke befasuar me heshtje që 2 vjet. Prandaj po them, kjo ka qenë një befasi për gjithë ata të cilët e kanë pas derën hapur. Veç kur i kam sqaruar nga një besoj që më kanë mirë kuptuar dhe prap edhe këtë heshtjen time nuk e kanë publikuar kuptimin negativ, dhe mirë njës. Atëherë, po hym të një temën e nesërme. Ju thatë që asune nuk e di se çfarë do të ndodhë nesër, por e di se si duhet të ndodhë. Dhe unë për ju pyes, me që dini se si duhet të ndodhë, atëherë do ju shkoj një nga një përmes pyetësorit, por para se t'ju shkoj përmes pyetësorit se si duhet të ndodhë, mund t'ju pyes çka do të ndodhë. Unë besoj që nesër do të zgjedhet presidenti i Republikës së Kosovës, edhe besoj që ky do të jetë rezultati final i ditës së nesërme, kuptimin më pozitiv, unë do ta quaj dita B, dita e besimit, jo dita D, që tha në fillim. E natyrisht ambienti që nuk është ambienti i këndshëm, çfarë është menduar që të zgjedhet presidenti i Republikës së Kosovës, në cilin do rast, jo vetëm në rastin konkret. Kosova ka paksa dhimbje në zgjedhjen e presidentëve, por duhet ta them që në një koalicion normal që do të ishte me 89 vota, unë po them që është i rrallë në histori, jo vetëm tani, por edhe në vendet e tjera, do duhet nesër të ishte një atmosferë krejt normale, krejt festive, se ky është koalicion. Ose procedurale të procedurale dhe në kuptimin asaj e paragjykuar, po e them kuptimin pozitiv për votim, ka marrëveshje politike në mes të subjekteve politike më të mëdha në këtë vend, edhe me komunitetet tjera. Unë besoj që marrëveshja do të respektohen procedurat me plotëni, edhe të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, edhe të gjykimeve që lidhen me procedurën e zgjedhjes së presidentit, dhe unë besoj që nesër do ta kemi plotësisht një president të zgjedhur në mënyrë demokratike, në mënyrë legale dhe me legitimitet të plotë qytetarë. A befason ministrin e drejtësisë, megjithatë unë konsideroj që përveç dijes juridike keni edhe informata se çfarë mund t'ju befasoj. Unë mendoj që ajo që mund të na befasoj është ndonjë veprim i cili do ta shtyjë procedurën, i cili do ta prish jeshinë e asaj dite dhe nuk e prish legitimitetin as legalitetin. Unë po ta them, kjo nuk do të thotë që kam ndonjë hidhrim këtë kuptim. Ne besoj që në demokraci vota kundër proceset e votimeve është ajo që tregon qëndrimin tonë për një çështje dhe qëndrimin politik, por ajo që do të jetë jashtë procedurave më befason. Jashtë rregullores, jashtë kushtetutës, krejt çka brenda aty nuk o befason. Po, nuk beson që befasosh për arsye që gati një vit e gjysmë gjithçka është jashtë procedura. Por ajo që është tani më fatkeqësisht në një vend kur jo normaliteti shndrohet normalitet, edhe ajo nuk o befasi. Do të ishte befasi e këndshme, nëse nuk do të ndodhte ajo, po jemi të përgatitur në kuptimin psiqik që mund ndodhë ajo. Mund të ketë edhe nesër gazlotësjellës, fatkeqësisht mund të ketë ndonjë veprim i cili jemi bindur prapë do të jetë suaza të normales, por unë besoj që jemi të bindur që ta ruajmë gjakftësinë, ta ruajmë procedurën, të mos dalim në asnjë moment jashtë ligjit, jashtë rregullores dhe jashtë kushtetutës së vendit. Por dita e nesërme do të jetë dita e zgjedhjes presidentit. Këtë keni të bindur. Mendoj tani o thirr seanca për zgjedhjen e presidentit. Jo, dita po mënoj si të kryer. E keni si akt kryer zgjedhjen e presidentit nesër. Nuk ka asnjë arsye tjetër të mendohet ndryshe.
kur e para është që thirr seanca, jo në shkrimit të domosdoshme që para parë kemi marrëveshjen politike të konfirmuar, edhe me partnerën e koalicion me Lidhjen Demokratike të Kosovës, edhe me partnerët tjerë të komuniteteve, dhe unë besoj që do të jetë çdo gjë sipas kushtetutës, por dita para parë për zgjedhjen e presidentit të Republikës. Mirë, unë këtë intervistë të kësaj pjese të pyetësorit, a do të jetë ashtu më thaçi presidenti i tretë që do të sfidohet në gjykatën kushtetuese. Kështu e kam titulluar realisht këtë pjesë intervistës që po ta them është një kjo pyetje, edhe pyetja unë po ta hek Marakun që në fillim, mund sfidohet, por unë po them me bindje të plotë, dhe kundërshtimi politik ndaj tij mund të jetë edhe për 5 vite mandat që do të ketë, mund të jetë edhe jetësor politik, gjatë gjithë kohës që mund të jetë në politik, por nuk do të lë asnjë argument që edhe nëse sfidon dikush të friksohet nga ndryshimi. Ne do të jemi të kujdesshëm. Po them me bindje të plotë, me përgjegjësi, edhe profesionale, edhe politike, dhe unë jam i bindur që do të jemi të koordinuar në plotëni, edhe me partnerët e koalicionit, që kushtetutën, gjykimet që lidhen me zgjedhjen e presidentit i respektojmë, edhe në shkronjë edhe në frim. Kjo i bie që Kjo i bie që edhe me shkon gjykatë kushtetuese, s'do të ketë gjykatë në botë kushtetuese që do të argëzoj se ne do të kryjmë gjitha kërkesat që parashë kushtetuta dhe gjykimet. Kjo i bie pra që kryetari i nesër ose presidenti që zgjidhet nesër do ta ketë rastin që si presidenti i parë që do ta merr mandatin nga presidenti i kaluar apo Atifete Jajaga. Për arsye se për kaq vite sa zgjedh presidenti, veç t'ju përkujtoj shikuesve se i pari president ka vdekur dhe ka kaluar presidenca të zoti Fatmir Sejdiu. Pastaj zoti Fatmir Sejdiu me gjykatën kushtetuese, me vendim gjykatës kushtetuese dorëhiqet, kalon tani president tjetër, zoti Pacolli gjithashtu kur zgjidhet gjykata kushtetuese, dhe Atifete Jajaga është presidentja e tretë, e cila realisht sipas kësaj që ju thoni do ta bardhë në mënyrë të rregull funksionin e saj të presidenti i ri. Po unë mendoj që është koha që të kthehemi në normalitet. E thash fillim që president tradita jonë është pak me dhimbje, për presidenti rrugova dhimbje natyrore, domethënë dhimbje që ka ardhur për rastin e vdekjes së tij, në raste të tjera po quhet dhimbje juridike. Nëse më lejo të them, por kuptimi i legitimitetit demokratik unë mendoj që krahas presidentit rrugova, presidenti më legjitim që do të zgjidhet nesër, në kuptimin e votave po ashtu do të jetë, edhe presidenti rrugova në rastin e parë kur zgjedh ka qenë një koalicion PDK-LDK. Dhe ka qenë në një kohë besoj vitin 2002 dhe dini që PDK ka votuar mas një marrëveshje politike. Atëherë ne kemi marrë kryeministin ata presidentin, kësaj radhe kemi ndryshuar rolet. Por prapë koalicioni i tillë, dhe unë jam i bindur që tani ka nevojë që Kosova të ketë një tranzicion. Ne hartuesit e kushtetutës e kemi menduar në atë kohë që Kosova ka nevojë të ketë një muaj, kohën e tranzicionit, kur presidenti i ri do ta ketë mundësinë e ballafaqimit me detyrën e re, njoftimin me detyrën e re, bartjes graduale të kompetencave, dhe presidenti aktuale, në atë kohë është menduar, cili do që mund të jetë, të ketë mundësinë një bartje të kompetencave tranzicionit në mënyrë shumë normale, sikur që e kanë edhe bota demokratike. Në disa vende, po them SBA ka më shumë muaj. Përfundon zgjedhjet në nëntor e merr detyrën me 20 janar. Do të thonë, po këto vende demokratike dhe ne duhet të kalojmë nga një demokraci emergjente, po ta quaj, tani në një të rregullt edhe shumë demokratike. Atëherë, po shkojmë me pyetësorin, pak a shumë do të jetë i lodhshëm për shikuesin, po mundohesh, nëse mundesh. Edhe më thon me folma ngadale. Po, me do ta citoj profesor Hajredin Goranin, që e kam pas edhe kam mik të mirë, edhe ai në një kohë, kështu që ishim në një debat, dhe ma tha dikush që po flet shpejt, dhe ai për kompliment ma tha, s'po them sonte, tha kur e ke në tru mundesh me thonë edhe në gjuhë. Unë po do të provoj me ndal trun në një gjuhë. Mirë, okay, atë. Po hymë të pjesa partë e rregullat e votimit. Procedura dhe parakushtet e domosdoshme për zgjedhjen e presidentit janë përcaktuara, po i them shikuesve tash, me nenin 86 kushtetutës si dhe me nenin 27 rregullores së punës kuvendit. Për korrektësi, po i citoj. Pas që vendimet e gjykatës kushtetuese kanë fuqinë e ligjit, interpretimi i vetëm valid i këtyre nenave është takgjykimi KO 29/11 i gjykatës kushtetuese shpallur me datë 30 mars 2011. Pra, zgjedhja e presidentit bëhet me 2/3 e votave të gjithë deputetëve të kuvendit, në 86.4 e kushtetutës. Në 86.5, zoti Kuçi thotë se nëse asnjëri kandidat nuk merr shumicën për 2/3 në dy votimet e para, organizohet votimi i tretë mes të dy kandidatë të cilët kanë marrë numrin më të lartë të votave në votimin e dytë dhe kandidati që merr shumicën e votave të gjithë deputetëve zgjedhet presidenti i Republikës Kosovës.
Po të njëjtat formulinë gjenden edhe në nenin 27.4, 27 të rregullores kuvendit. Te po i njëjti aktgjykim. Se gjykata kushtetuese nuk parasheh obligim detyrues që të gjithë 120 deputetët të marrin pjesë në votim, por në të njëjtën inkurajon, thot, nuk i detyron, por i inkurajon vetëm si një obligim moral të tyrin përballë kushtetutës betimit që kanë bërë dhe votuesve të vet. E tash po e citoj edhe nenin 35 të këtij aktgjykimi, gjykata kushtetuese duke ju referuar kësaj edhe rregullores të kuvendit për si parakusht të domosdoshëm për fillimin e procedurës së zgjedhjes e një vetëm formulimin 2/3 të votave të gjithë deputetëve të kuvendit. Këtë formulim gjykata njeh si parakusht domosdoshëm të 3 rundeve të votimit. Dhe tash, në bazë të normave ekzistuese kushtetuese që i përmendëm më lart, parakushtet e domosdoshme për të mundësuar zgjedhjen e presidentit të Republikës janë pjesëmarrja në votim e më së paku 2/3 deputetëve të kuvendit që i bie 80 deputet. Ky kvorum specifik është i domosdoshëm në të 3 rundat e votimit. Dhe në rundin e tretë presidenti mund të zgjedhë vetëm me 61 vota, nëse në votim marrin pjesë më së paku 80 deputet. Tash, na sharoni këto 3 pika, plus ato që thonë se 120 deputet duhet të votojnë. Ato që ishte temë e bised, po theme interpretimeve këto ditëve të fundit. Unë i kuptoj interpretime dhe duhet them është vërtet që edhe ai formalifeti juristit është në interpretime. Edhe fatkeqësia nganjëherë ndodh që interpretime ndodh gjithë ata që dinë me lexu e marrin që mundën edhe me interpretu ligjin. Dhe sipas së logjike duhet me mshel fakultetit juridikës, atëherë veç me mësua betarën edhe me kalu lexim. Kam dëgjuar interpretime edhe për aty që janë jurist, dhe unë po e bëj pak sa shaka dhe ne që jemi jurist, sikur mjekt, nëse i dham dikujt dhombi, nuk shkon te ortopedi, por te stomatologu, që mirë edhe te ne jurist mos më shku bashkë të gjithë, me pyet për gjitha çështjet. Unë po e them me bindje të plot që dispozitat e tilla, paraprakisht po them, kemi gatishmëri të respektojmë dhe jemi të vetëdijshëm. Çështja e parë që ka të bëjë duhet ta lidhim që shumë njerëz nuk e kanë ndoshta të qartë. Çështjen e kvorumit dhe çështjen e implementimit të normës. Apo unë e quaj fuqisë së ekzekutimit të normës. Kvorumi çdo kund përmendet me 61 deputet apo 50 plus 1 të numrit të tërësishëm. Por fuqia implementuese e normës në rastin konkret në 2 rundet e para është 80. Do të thotë që duhet të jenë 80 fleta brenda në kuti. Mund të jenë për kundër, abstenim, o çështje tjetër. Ajo është kuota, domethënë. Ajo është kuota jo kvorum vetëm të qëndrimit në sallën e kuvendit, por të marrjes pjesë në votim. Të pyes konkretisht, nëse në rundin e parë janë 79, kjo i bie që nuk harxhohet ajo radhë e votimit, duhet prapë të përsëritet radha e parë. Duhet prapë. Për aq herë sa nuk janë 80 vota në kutinë e votimit, nuk kalohet në radhën e dytë. Për aq herë sa nuk janë 80 në rundën e dytë, nuk kalohet radhën e tretë. Domethënë, nëse janë 79 vota, nuk do të thonë që nuk ka pas sukses zgjedhja e presidentit dhe jo, absolutisht, por duhet të provohet prapë që të fitohet 80. Përndryshe, kjo është deri me datën 6 mars në orën 24. Në orën 6 mars në orën 24, nëse nuk arrin ky kuvend, kjo legjislaturë, se dispozita e tretë në rastin konkret është pak imperative për deputetët. Po e quajnë thojza, është pak kërcënuese. Kur i thot deputetit nëse presidenti në rondin e 3 nuk zgjidhet, shpërbehet kuvendit dhe shkon zgjedhje. Me fjalë tjera i thot nëse ju nuk e kryeni një obligim, do të keni mundësinë pastaj edhe të kjo legjislaturë hub pastaj. Po e quaj legitimitetin që ta zgjedh në rastin konkret. Nga ajo që interpretova këtu zoti Kuçi, edhe një herë të lutem. Ky kvorum specifik është i domosdoshëm në të 3 rundat e votimit. Domethënë në 3 rundat e votimit duhet të jenë 80. Unë kam dëgjuar jurist të ndryshëm që ka interpretime dhe mund të jetë interpretim tjetër nëse shkon në gjykatën kushtetuese. Por ajo që lexohet nga gjykimi 29/11 në të 3 rundet, për mos me pas asnjë dilemë juridike, duhet të jenë nga 80 vota, 80 flet votime brenda në kuti. Mund të thuhet që fuqia implementuese që thash më herët kërkohet 61 dhe mund të jenë më pak. Mund të ketë jurist kështu. Dhe mund të kemi edhe dilemë, por unë duhet të them që kjo hap mundësi që me dërgu dikush që është në gjykatë kushtetuese. Dhe unë mendoj që nëse radhën e parë janë 80, dytën 80, tretën s'ka asnjë arsye të mos jenë 80. Çka duhet të them? Nisemi prej 2 premisave, që unë besoj kam mirë kuptim edhe prej kolegëve tonë edhe në kuvend edhe në qeveri. Premisa e parë do të bëjmë çdo gjë që të mos diskutohet shkelja e kushtetutës. Dhe premisa e dytë, që është shumë e rëndësishme,
gjykata, këtë rast kushtetuese e Kosovës, asnjëherë nuk janë lënë vendimet e ndonjë organi nëse ka kryer veprime më shumë se sa parashifet, por gjithmonë anulon vendim nëse parashihet që ke marrë veprime më pak. Kjo i bie që më mirë është të kemi 80 veta në rastin konkret dhe ata të votohen, se sa të thuhet po provojmë më pak se 80, çështja të sfidohet, pezullohet e kështu me radhë. Pra unë jemi bindur që unë po e them prap, me gjykimin momental, nëse shkohet në gjykatë kushtetuese, ata mund të konstatojnë që është e lehtëshme. Por unë do t'i preferoja Kuvendit Kosovës që në 3 runde t'i ketë ka 80 fletë votime në kutinë e votimeve. Por s'po këtë 80. Një pyetje kam, nëse kjo gjykatë kushtetuese me këtë përbërje, nëse rasti do të shkonte në gjykatë kushtetuese, thotë që nuk ka nevojë 80 letra ose 80 po themi kështu flet votime të jenë brenda, mund të jenë edhe më pak, po të jenë 61 ato që zgjedhin presidentin, a do të thotë që ajo e keos të parë dhe të rastit Pacolli bie. E sqaron në këtë rast dhe ne duhet të pranojmë dy parime, dhe ligji i ri ose vendimi i ri e derogon atë më të vjetrën dhe ne do ta interpretojmë atë se ka marrë. Por ne duhet të jemi gjithmonë të kujdesshëm. Aktgjykimet e gjykatës kushtetuese e prodhojnë të drejtën. Do të thotë çka në kupton kjo? Për opinionin që palët duhet të marrin veprime sipas aktgjykimit, pra bile gjykata kushtetuese kujdeset apo zbatohet vendimi i saj, dhe e dyta, aktgjykimet e saj janë të paapelueshme. Në kupton që edhe nëse nuk jeni kënaqur, edhe nëse keni dilema, s'keni vend, s'keni argument se mund t'i apeloni. Pra me fjalë tjera, interpretimi jon duhet të jetë i tillë, në momente të caktuara ekstenziv po e quaj, që të kemi veprime si ka kërkuar gjykata kushtetuese, ndoshta në momente të caktuara edhe më shumë, por jo më pak. Mirë. Po ndalim mbi pika që mund të sfidohet kushtetueshmëria e zgjedhjes presidentit. Zgjedhja presidentit mund sfidohet në këto dy raste, thuhet. Mund vetëm edhe këtë çështje në 120 deputetëve se ajo është po. Se para se të hyjnë në emision e ndëgjova një kolegë tuaj, zotin Muhamet Kelmendin, çuditërisht tha që në një emision të kolegu tim Adriatik Kelmendi, tha që 120 deputet janë të obliguar të jenë prezent dhe të votojnë. Unë kam respekt për profesorin Kelmendi dhe besoj që është me drejt, natyrisht që në momente të caktuara ne kemi edhe ngjyrat politike dhe mbron, por unë duhet të them që me bindje të plot dhe nuk ka e drejta simbulohet me ngjyra politike. Unë jam i kujdesshëm, kam thënë edhe në rastin e interpretimit të ngërshit, në studien tuaj që për asnjë ngjyrë politike nuk e thej kurrizin profesional. Dhe nëse kërkon një parti me bë veprime të tilla, unë besoj nuk i duhet Hajredinin në atë rast. Por sidoqoftë unë duhet ta them këtë. Ajo pjesa e arsyetimi që thotë është mirë me qenë. Dhe unë po e them sonte që është mirë me qenë gjithë deputet. Dhe po e them që është mirë me shku të veshur mirë. Çfarë do vendimi që merr kuvendi ne do ta respektojmë. Po mirë me shku në një seancë së lojmë, ne do të jetë lënë për botën nesër. Zgjedhja e presidentit të një vendit në shteti lënë për botën. Dhe pra duhet ta kemi atë logjik. Por ne nuk mund të jemi asnjë vend konsenzusin e demokraci ndërtohet mbi bazën e vendimeve të kushtetutës. Demokracia jo në një konsenzusin e 2/3. Me 2/3 të kushtetutës e Republikës së Kosovës vendoset për territorin, për paqen, për luftën, për obligimet financiare. Pra nuk janë 2/3 diçka vetëm për presidentin. Nuk ka vendim më të madh që kërkohet në kushtetutë. Edhe ndryshimi i kushtetutës i kërkon 2/3. Apo shihni, edhe vetëm me dash me ndryshu këtë akt juridik, me bëni kushtetutë krejt tjetër, nuk kërkohet 120 veta, po kërkohen prapë të 2/3. Kjo konsenzusi më i madh i mundur, do të mendoj që është e shëndetshme për demokracinë, që 2/3 bile në momente të caktuara, 2/3 mund të jenë pengesë për zhvillimin demokratik. Mirë, atëherë po hym te ajo pjesa që zgjedhja e presidentit mund të sfidohet në këto dy raste, domethënë mungesa e kundërkandidatit dhe mungesa e kvorumit. Kundërkandidatin e kemi zotin Rafet Rama, kurse kvorumi nesër thuhet se do të jetë 86 apo 87. Ma thoni sa presni nëse opozita nuk merr pjesë? Në situatë normale, unë nuk do të hinë logjikën e numrave, por në situatë normale do të pritë 89 deputet, për aq sa ka koalicioni qeverisës. Do mendoj që është natyrshme, natyrisht që ka deputet që kanë mendimet, në momente të caktuara pak nësi, që mund të jenë më shumë apo pak natyrshme në partitë politike, por nëse vendoset për presidentin e Republikës, nëse vendoset për qeverinë e Kosovës, nëse vendoset për gjitha institucionet qendrore, në një mënyrë tjetër, jo në kuptimin e fatit politik me një individ, por dispozita në 86 është e qartë, që nëse nuk zgjedhet presidenti do të përfundojnë mandatet e të tjerëve. Por ajo që ka presur që
ne kemi marrëveshje politike. Nuk kemi të bëjmë nesër me një individ, mund të kemë ma shumë simpati ose ma pak. Ne dim që njerëzit ma me legitimitet këtë vend, kanë të lëshë mas shumë të zgjedhën president, kuptimin e opinionit publik. Njerëzit mas paku legitimitet të zgjedhën mas leti. Dhe më dhe është pak si një absurd në demokraci. Nëse kemi... Me garë është, dhe me thënë është e njoftë. Po, por nëse me në kuptimin demokratik, dhe kërkoni, qka kërkoni për presidentit? Të ketë legitimitet demokratik, të ketë përvojë politike, të ketë një përvojë institucionale, atëherë ju e keni kandidatin. Nëse ne mund të themi që kemi votu, edhe unë me natyrë, dhe nuk jam pishman, për dikon që shumë pak njerëz e kanë njoftë, dhe më thonë, ne kemi logjikë natyrë të njohurit, pak më shumë reaguese. Por e që du të them, presidentin, këtë rast, Zoti thashë momentin e zgjedhjes së tij president, nuk është më i Partisë Demokratike të Kosovës, nuk është më një subjekti politik, do të jetë as si koalicioni qeverisës, po do të jetë i qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe do të zbatojë kushtetutën. Çdo veprim i tij jashtë kushtetutës do të jetë i ndeshkueshëm. Atëherë, po du të them kur kemi të një pikë, në një, po themi të bazuar në pikat 794 të aktgjykimit të vitit 2011, thuhet se gjithë deputetët e kuvendit përkujtohet se zgjedhja e presidentit do është pjesë esenciale e detyrave të tyre kushtetuese. Kjo i bën në një farë mënyre që i përkujtojnë se duhet të jenë prezent aty. Absolutisht, gjithë ne që ditën që zgjedh deputet, edhe në qeveri shkruan detyrat e punës që i ka. Betimi kur kemi dhënë. Po sa detyruese, si në asnjë në kushtetut nuk thotë që mas pjesëmarrje më shumë si 6 muaj ka ndërshkim. Pa arsyetim. Po mes pjesëmarrje në seancë nuk e ndërshkon askenn. Nuk ka detyrim, nuk mundesh me dërgu dikon në burg që s'po vjen seancë. S'mundesh asgjë, vetëm ato me ditë që mund t'i ndalin. Atëherë, a di pse ju pyeta që këtë marrëdhënie detyruese, desha por është dëshirueshme njerëzit me shku me kry detyrën e vet. Edhe nëse thirrës seanca, edhe në qytet më na po dikush duke pi kafe, me qenë deputet, ka më na pyet pse s'po shkoni në seancë po porroni këtu. Jo, desha t'ju pyeste pjesa esenciale detyrat të tyre kushtetuese, që i bie që ata duhet të ftohen në parlament dhe këtë duhet ta sqarojmë për një arsye. Pika 84 e aktgjykimit thotë se zgjedhja e presidentit Kosovës, i cili sipas nenit 83, statusi i presidentit, është kriju shteti dhe përfaqëson unitetin e njerëzve të Republikës Kosovës, është një njënësie kaq e madhe sa se të gjithë deputetët, si përfaqësues të popullit të Kosovës, duhet ta konsiderojnë si detyrë kushtetuese të tyre, përveç nëse ju lejohet nga presidenti i kuvendit të marrin pjesë në procedurën për zgjedhje të presidentit, siç përcaktohet nga neni 86 zgjedhja e presidentit kushtetutës. Kjo i bie që ky nen mund të interpretohet se gjithë deputetët e kuvendit duhet të sigurohet krijohet mundësia që të marrin pjesë në seancën për zgjedhjen e presidentit. Lidhur me këtë, deputetët e kuvendit janë përfaqësues të popullit dhe nuk i nështrohen asnjë mandati detyrues. Tash desha t'ju pyes. Kur është ky theksimi, formulimi nuk i nështrohet asnjë mandati detyrues, që në vetvete është formulim shumë i gjerë, desha t'ju pyes raporti i deputetëve që janë në arrest shtëpiak nesër. Me qenë se ky nuk i nështrohen asnjë mandati detyrues dhe janë deputet. Këta njerëz të cilët janë në arrest shtëpiak, a nuk është dashur së pari t'ju marret mandati deputetit për arsye se nuk i nështrohet mandati detyrues të gjykatës themelore? Jo, deputetët kjo lidhet me imunitetin në rastin e deputetëve që janë në gjykim apo janë në arrest forma tjera. Unë mendoj që kryesia e kuvendit duhet i dërgoj ftesë secili deputet 120 vetave për pjesëmarrje në seancë. Deputetët që kanë masa të tilla ndaluese, po që në rastin konkret, duhet bëjnë kërkesë në gjykatë. Dhe gjykata e vlerëson e lejon apo nuk e lejon pjesëmarrjen në rastin konkret në seancë. Ata mund të bëjnë kërkesë edhe për mëshkut e mjeku, edhe për ndonjë aheng familjar ose ndonjë trajtim tjetër familjar, por vendimi është i gjykatës. Nuk mundet mandati detyrues, nëse mbledhet vetëm këtë qartësinë. Këtu nuk kemi të bëjmë me mandatin detyrues ose jo detyrues ndaj organeve të tjera, por ndaj atyre që konsiderohet që të kanë zgjedhur. Pra deputeti nuk obligohet ndaj subjektit politik, grupeve të interesit, lobimeve të ndryshme, por konsiderohet që ka individualitetin e tij në vendimarrje. A është mandat detyrues ndaj atyre që kanë zgjedhur? Jo, absolutisht, momentin që zgjedhet, ai vepron sipas nuk mundet me detyru askush, as kryesia e partisë tij, as lobët e ndryshme që kanë bërë me detyru ato me vendosje. A përfaqëson ai një pjesë qytetarëve të vet? Ai përfaqëson dhe ka dhënë betim me mbrojt kushtetutën dhe ligjet dhe detyrat e tij. Jo lobët që prej nga mund të vinë.
Për këtë është mendo. Jo lobime, absolutisht. Se mund të kemi nga njerë që thotë ta kom dhënë votën shkel ligjin. Më thonë, nëse mund të jetë subjekti politik që detyron, sa atje veprohet si individ. Pra deputetit i është kriju një autonomi e veprimit ti. Kjo është garancia kushtetuese, që edhe nëse voton ndryshe, mos ne pas pasojë juridike. Mirë, kjo i bie që kryetari i kuvendit dhe kryesia janë të detyruar të ftojnë të gjithë ata 120. Dhe kush vendos për ata që në arrest të pja? Ata 120 deputet duhet ta kenë ftesën, dhe kryesia dhe kryetari i kuvendit nuk ndërhyjnë këtë çështje. Ata duhet të bëjnë kërkesë në gjykatë. Ata që kanë marrë masën për arrest për ata, shtëpia ka po kudo, dhe gjykata e merr vendimin a mi leju apo jo. Tash kjo pyes, kur po flasim për kufizimi i imunitetit. Me sa më kujtohet, ku ju keni qenë edhe pjesëmarrës në definimin e kësaj se te për kufizimi i imunitetit, atëherë imunitetin e kanë pas vetëm për janë liru për imunitetit veç për ndjekje, apo? Ne kemi pasur, kur është definu në kushtetut, për kemi një gjykim kushtetus Po, një gjykim të kushtetut. Gjykimi është më ekstenziv. Ne kemi pasur dhe kemi marrë modelin kratë. Bile në pjesën për institucione, grupin për institucione të hartimit kushtetutës, që kam qenë kryetari i komisionit, e kam udhëhequr me zotin Ramonaj. Dhe ne kemi marrë një model kratë. Ka pasur imunitet nga arrestimi, jo nga ndjekja. Po, nga arrestimi. Për dallim prej shumë vendeve tjera, por zbatimi i gjykimit të gjykatës kushtetuese që është dhënë, atëherë ka hequr imunitetin nga të dyjat. Dhe me thënë, nuk është nga përndjekja. Tani me deputetet e kuvendit, autorët e qeverisë përjashtimisht presidenti i Republikës së vendit, të gjithë të tjerët nuk kanë imunitet as nga hetimi, as nga arrestimi. A mirë, atëherë unë jam i gabuar se komenduar... Gjykimi ka ndryshu. Gjykimi ka ndryshu. E ka definu këtë qartë dhe ka definu edhe sipas trendeve që ka kërku edhe Komisioni Evropian dhe të tjerë. Jo vetëm të ne, pastaj ka ndryshuar në vendet e tjera. Do me thënë, deputetet nuk kanë imunitet as nga përndjekja, as nga arrestimi. Jo, bile Shqipëri kanë pasur për një kohë nga ndjekja dhe nga arrestimi. Ndërsa të ne nga asnjëra, gjykimi gjykatës kushtetuese. Unë ka menduar që është vetëm nga e para, jo nga arrestimi. Jo, ajo ka qenë dhe gjykata kushtetuese ka definu këtë. Nga gjykimi që ka qenë lidhur me imunitetin. Në atë që kam përgatitur unë, kam menduar se vetëm në të rështë ta kemi të qartë për veprimin që e bën nga fush veprimi ti si deputet ka imunitet. Në më thënë, për detyrat që e ka si deputet, pra mos të kuptojmë në këtë që është pa limite. Nga fush veprimi si deputet e ka imunitetin e ti. Për fush veprime tjera që konsideron njështë detyrave të ti, nuk e gëzën imunitetin as antari i qeverisë, as gjyqtari dhe të tje vetëm presidenti i Republikës. Mirë, desha të ju pyes diçka. A mundet gjykata themelore të vendos nesër, ta zëm, po nuk po flasim mbi elementet e drejtësisë, që deputetët mos t'ju lejohet të vinë në seancën e parlamentit. Në këtë rast gjykata duhet të vendos, këta duhet të bëjnë kërkesën dhe gjykata duhet të vendos pozitivisht. Ata janë në masën momentalisht. Vjen shumë keq që deputetët që ndodhen në pozitat e tilla, por këta duhet të bëjnë kërkesë përmes avokatëve të tyre, edhe për këtë rast dhe cilin do rast tjetër që mund të arsytojnë dhe gjykata vendos pastaj me vendim të veçantë me përcjellje që të shkojnë dhe të kryejnë detyrën, në këtë rast detyrën e deputetit. Mirë, zoti Kuçi, kam një gjë të paqartë. Si është e mundur që për veprime të tilla një deputet mund të arrestohet edhe nuk mund të heqet mandati i deputetit. Se me gjitha të është ndjenje keqe kur arrestohet një deputet dhe në të njëjtën kohë e ka mandatin e deputetit. Shikoni, unë duhet... Se me gjitha të kjo është një tolerancë pa kuptueshme. Nëse ka shkel ligjin atë shumë dhe njëkohësisht e ka mandatin e deputetit. Nëse unë nuk du as të shes moral, as t'ju tregoj element drejtësisë, por ju jeni për të aprovuar ligjes dhe mas shumë ti për të respektuar ligjet. Dhe nëse ju këtu i theni, si është e mundun që të arrestoni, të dënoni për atë punë, ose të jeni dhe njëkohësisht e keni mandatin apo e deputetit tënd. Ne duhet të kemi dy gjëra parasysh. E para, ne jetojmë në një vend ku prezumimi pafajësisë është kategori kushtetuese. Pra kushdo që është në hetim, në akuzë, nuk konsiderohet i fajshëm derisa ka gjykimin në formën së prerë. E dyta, sipas kushtetutës sonë, asnjë person nuk mund të bëjë funksione publike nëse është i dënuar me gjykim të formës së prerë mbi një vit. Domethënë ka është një limit. Në rastin konkret nuk kemi të dënuar me gjykim të formës së prerë mbi një vit.
Por kemi raste që në hetim, arrese që mund tjetë mas e tillë. Unë se ndi vetën mirë, po thëmë besas një qytetar nuk e ndi vetën mirë. Unë jem oponentin politik me qënë shpi, po jenë në përburgje forma tilla. Dhe vje keq kur shohim skelat e tilla. Kjo varianti britanez. Në mendoj kjo është varianti që kanë përdorur edhe Tony Blair dhe të tjerët. Në rastin e Janukovicit e ka përmend me Timoshenkon. Por ajo që do të them është që për mua është më rëndësi loja demokratike. E di që herë mund të jetë pozitë, herë në opozitë. Ne duhet ta kuptojmë këtë politikën jo si gladiator. Se njëra po duhet gjithsesi për me përfundu ndeshja, njëri gladiatorë desh me vdek. Jo në politikë ka vend, sikur ndeshje futboll me sezona. Një po zgjedhë kjo sezonën tjetër kështu me radhë. E në momente që shohim veprime tjera, unë nuk e ndi vetën mirë me dalë policia dhe me na mbrojt prej shqiptarëve, po e qy kështu, ose e kundërta. Por ajo që duhet të them, po besoj që do të kthehen gjërat në normalitet, në debate. E di që 2/3 e frustrojnë opozitën. Nuk jam më i pavetëdijshëm. 2/3 nëse ka oponenti politik, qesin pozitën e frustrimit. Po, nuk ka mendësi me fitu politikisht asgjë. Dhe ke gjithmonë mosbesimin që mund ta ndryshosh diçka me votë. Edhe këtë e di. Por po ashtu e di që këto 3 parti politike që tani më janë më shumë të përbashkuara, po e them, rreth këtij qëllimi, e di po ashtu që nëse herdo kur bëhet zgjedhjet, prap dera për hyrje në qeveri është ose më PDK ose më LDK. Duhet ta lëmë në derë që në politikë thuhet a derë që mbyll para si ta sigurosh një tjetër hapur nuk është mirë. Nëse s'kisha dash ti shoh që kanë mbyll gjitha dyert. Ende nuk kemi një gjest të zotit Hajredinaj që kur e dha dorëheqjen nga e lani derë. Shiko, zoti Hajredinaj mendoj që sidomos në shkurin e tij në takim me presidentën ka treguar, unë s'kam pas iluzion dhe nuk kam që me një takim ndrejqen situatat. Edhe sot po e them, kushdo me thirr, përshtimisht presidenti Obama, po për një takim nuk kryen ato çështje. Por vullneti i mirë dhe duhet çmohet. Me takimin nuk e keni çmuar bashkë mirë. Unë mendoj që dy partitë nuk ishte shumë të kujdesshme realisht ndaj zotit Hajredinit. Unë duhet të them që simbolika e tij ka qenë më e madhe se gjëra tjera që mund të kenë ndodhur. Natyrisht që ne kemi kapak, edhe ne unë them Ballkan janë 2 veti, Meraku dhe Inati, por Meraku më i madh është Inati. Dhe nga pak bëjmë politikë me Inat gjithë, pa përjashtim. Por ajo që do të them, veprimet nuk duhet të justifikojnë ndonjë veprim që nuk është pozitiv, sidomos Kuvendin Kosovë me ato lotësjellës, veprime tjera edhe në Kuvend kuptohen. Edhe një herë me lotësjellës ka mund të jetë atraktive. Është befasuese, por mirë permanente. Dhe e dyta që është po ashtu më rëndësishme, duhet provohet të shprehet qëllimi, të mbrohet me ide, të mbrohet edhe me guxim nëse kërkohet, po të provohet jepet edhe një alternativë. Ne ende se kemi shpalosur alternativat. As ata, as ne. Jemi, si thot, prej kodrë në kodrë, dhe më shumë komunikojmë përmes media si sa ne nuk jemi në gjak më kërkon. Ne kemi mundësi sonte ne se dialogojmë, jo vetëm për presidentin, për çka do të jetë. Dialogimi kur nuk nënkupton që do të realizojmë këtë çka kërkojmë ne. Po ata duhet të ditë që edhe ata nuk mund të realizojnë këtë çka kërkojnë. Realisht logjika ju një 2 palëve është nëse mund ta quaj poshtnimin e tjetrit. Jo, nuk mendoj poshtnim, është më shumë ekskluzive. Unë mendoj që njeriu, nëse kur ka pikën më të lartë të maksimalizimit të çështjes, nuk mund ta quaj ndryshe përveç poshtim. Kuptimi psikologjik ose fitore maksimale. Kuptimi psikologjik shpjegohet njerëzit e parë që kanë jetuar në shpellë kanë qenë shumë mirë. Kur kanë dalë jashtë shpellë kanë pasur që pas ka diçka më mirë. Nuk është mirë të jetojmë shpella. Ne duhet dalim pak dhe shohim që ka tjetër. Dhe e dyta çka duhet ta kemi po ashtu parasysh. Qëllimet maksimale në politikë edhe me revolucion nuk arrihen. Qëllimet maksimale në politikë arrihen me fuqi politike në demokraci. Qëllimet maksimale arrihen edhe me taktika politike. Po qëllimet maksimale nuk arrihen kur për distance. Edhe nëse dëshirojmë me shpallë zgjedhje. A di që nuk shpallën edhe më bë revolucion. Prap mi shpallë zgjedhje duhet me thirr PDK-n dhe LDK-n kur për shpallim. Edhe ne duhet me thirr ata. Një pyetje, a ju vetë opozita juve kur po insiston të shkoni në zgjedhje? A keni dëshirë apo jo? Shikoni, nuk mendoj që ambienti jonë është me vënë kushte bisedojmë veç për zgjedhje ose ne e kundërta bisedojmë fare. Mendoj që ambienti do të jetë tulim dhe shohim ku janë çështjet, ku janë të lashët. Ajo që duhet të them që edhe opozita, edhe ne, duhet ta kemi parasysh në radhë të parë interesin e vendit, interesin qytetar, pastaj partive politike dhe të individëve veç e veç. Nëse ulim përballë këtyre gjërave, edhe interesi i vendit nënkupton që duhet kemi dialogim. Interesi i vendit nënkupton që duhet kemi edhe kompromise, dhe duhet kemi biseda të cilat edhe mund të mos jemi miq, mund të mos jemi familje, unë them partitë politike nuk janë familje, janë klube. Klub duhet me pas biletën. Në familje ta ka fol Zoti, jeton me ta dhe duhet. Mirë, zoti Kuçi, në këtë pjesë të intervistës
Pak do të imagjinojmë situata hipotetike, e di që nuk keni merak që se ju mund ma përfundoni pyetjen time me një fjali. Po do të zgjedhet, por megjithatë kërkoj mirëkuptim nga juve që në këtë rast e kemi shumë shikuesin edhe qytetarin e Kosovës të sqarojmë do gjëra. Se thash, në pyetjen që do ta bëj, jo mund të thoni jo, do të zgjedhet, kjo nuk vlen. Por po provoj që une t'ju pyes sa për të sqaruar. Te imagjinojmë që kuvendi blidhet nesër dhe dështon ta zgjedh presidentin. Rrjedhimisht do të shpërndahet kuvendi, do të shpallen zgjedhjet. Për shkak të kohës shkurtër nuk do të ketë kohë të mjaftueshme që të mbahen zgjedhjet dhe që para datës 7 prill të konstituohet kuvendi i ri. Me 7 prill presidenti Jaga nuk ka më mandat kushtetues dhe detyrat përgjegjësitë e saj do duhet të kalonin te kryetari i kuvendit. Por problemi është se në ditën kur është shpërndar kuvendi ka skaduar edhe mandati i kryetarit të kuvendit. Neni 70 i kushtetuesës paraqet që mandati i gjithë deputetëve përfshi edhe atë të kryetarit të kuvendit përfundon në ditën e shpërndarjes së kuvendit. Dhe për më tepër aktgjykimi ju e dini, kjo 1914 datë 22 gusht 2014, në pikën 108 këtij aktgjykimi, gjykata kushtetuese ka qartësuar se kryetari i legjislaturës paraprake, gjykata thekson, mandati i cilës ka përfunduar para se të mbahen zgjedhjet e reja, domethënë në çastin e shpërndarjes së legjislaturës paraprake, ka përgjegjësi të kufizuar në ato që gjykata përkuzon si ndihmë procedurale në procesin e konstituimit të legjislaturës së re. Për shikuesin, po themi kështu edhe ta përfundoj, në këtë skenar të mundshëm zhvillimit ngjarjeve pas kandimit mandatit të presidentes Jaga me 7 prill 2016, pyetjet që do të shtrohen janë: kush është UD presidenti i Republikës së Kosovës? A mund një president me mandat të skaduar të bardh përgjegjësitë e veta të një kryetar kuvendi, mandatit i cilit është po ashtu i kufizuar? Në këtë skenar të mundshëm do të kemi presidentin me mandat skaduar, kryetarin e kuvendit me mandat skaduar dhe qeveria me mandat skaduar. Si i shpjegon këto gjëra? Të lutem, e di nëse mirë kupton, e di që jeni kryetari i Partisë Demokratike dhe mund të thuash që nuk përgjigjem këtë pyetje. Po ju pyes si jurist dhe si njeri që nëse ndodh hipotetikisht. Unë do të jemi përgjegjshëm për qasjen që e kam këtu dhe natyrisht unë përveç vullnetit politik dhe dëshirës, edhe bindjes që kam, që do të zgjedhë zoti thashë nesër presidenti i Republikës së Kosovës, ne nuk jetojmë në hapësirë tjetër, ne jemi të përgatitur, por mendoj që veprimi tjetër është i pamatshëm veprimi politike, jo vetëm dilemat juridike, por dilemat e tjera. Unë besoj që asnjë subjekt politik në Kosovë nuk është i përgatitur për variantën B. Mendoj të gjithë ne jemi të përgatitur që me pak zhurmë, pa pak zhurmë, presidenti i Republikës të zgjidhet, te kemi pastaj një konsolidim, po e quaj të institucioneve, një stabilitet institucional, edhe pastaj zgjidhjet të tjera mund të bëhen zgjidhje sipas ambientit politik dhe fuqisë politike që mund të kemi. E kundërta e saj, unë mendoj, po e them pak sa në shako, vetëm do të shtohet kriza e në kuptimit të kundërshtimeve politike. Nëse shkon në një ambient të tillë të zgjedhjeve, përveç këtyre kundërshtimeve politike që kemi sot, do të shtohet edhe nga një kundërshtar, edhe ne që jemi sot bashkë në koalicion do ta konkurrojmë njëri tjetrin. Se këtë është demokracia dhe pastaj nuk dihet rezultati si do të jetë njohja procesi kështu me radhë. Nuk do të hyj gjëra hipotetike. Për kuptimin juridik, do t'i them para, Kuvendi i Republikës së Kosovës në hipotetike mund të shpërbehet. Nëse shpërbehet, Kuvendi i Republikës së Kosovës nuk mbetet pa mandat. Dhe mandati i deputetëve aktuale deri në ditën kur zgjedhen deputetët e tjerë të rinj, që mund të jenë të njëjtë apo të rinj të Kuvendit të Kosovës, dhe kryesia e Kuvendit e ushtron vazhdon me kry punën e vet, përfshi edhe kryetari i Kuvendit. Po këtu po thotë bile kryetari, tash të them, kryetari i Kuvendit e ka edhe një detyrë që ta ftoj edhe seancën e parë, ta përgatitë dhe ta ftoj seancën e parë të legjislaturës së re. Po gjykata përkufizon si ndihmë procedurale në procesin e konstituimit të legjislacionit të ri, por jo më shumë. Po në momentin e tillë ligjvendësi ne kur e kemi bërë kur hartu kushtetutën, ne kemi menduar të thotë shpallën zgjedhjet, e kemi ditë që do të jetë Kuvendi i shpërber. Në moment që shpallën zgjedhjet. Prandaj u parapa mandati presidentit 5 vjeçar që mos të ketë kësi probleme vakum juridik. Por është parapa që edhe nëse ka Kuvendi 1 vjet dhe nuk e bën detyrën ashtu si duhet që pritet prej tij, mund të shpërbohet. Nuk ka asnjë dilemë juridike në këtë drejtim.
Në më thonë që vendi nuk mbetet pa institucione. Është e vërtet që do të mbetet qeveri ndërheqje. Është e vërtet që do të jetë kuvend I cili mund të thirret vetëm për seanca të jashtëzakonshme. Në më thonë, por ajo që do të thotë Kosova nuk do të jetë pa kuvend, do të jetë pa ushtrues të presidentit, po ne jemi bindur që këto janë krejt hipotetike, janë gjëra që na vënë në një kaos, nuk duhet ta them fjalën më të rëndë, por pse po hym në një pozita të tilla, po e qim në një rrugë pa kry, në një rrugë që nuk e dim rezultatin, kur rezultati nesër mund të jetë krejt ndryshe. E di që lider politik në këtë rast e paguajnë çmimin, edhe Zoti thotë që dikush me dash shumë, dikush me kundërshtu shumë, po ditën që bëhet president do të jetë I gjithëve, edhe atyre që sa të dorë më pak. Pra mos të marrim këtë dhe nuk ka fundi botës. Do të thonë ne duhet edhe për opozitën e kam një porosi, nuk ka fundi botës kur do të jetë president I këtij vendi. Një pjesë e opozitës ka shef shumë Zoti tha që shkon president që ta kenë me lehtë me Partinë Demokratike. Unë do të them që nuk do ta kenë lesën, ne prapë do të jemi ata që do të punojmë, por me siguri gara do të jetë pak më e barabartë. Mirë, okej. Përse prapë, unë besoj që për të kemë që ka shqu, natyrisht që roli I liderit është I pakontestueshëm, edhe dim në Ballkan partitë e fortë me lider të fortë, por ne kemi edhe një leadership që është I konsoliduar me një praktikë edhe politike, edhe unë mendoj të mjaftueshëm të jemi konkret me këta tjerë. Megjithatë, unë mund t'ju them se nga logjika e leximit të asaj se si përfundojnë lideret, një partia demokratike nga një parti lideriste do të kalon në një parti me kryetar, ku kryesia tash e tutje besoj ose kryetari dhe kryesia pa lider do të kenë një betejë tjetër në jetën politike. Në proceset e tilla natyrisht që janë kam nga pak me trauma, në cilën do skenë politike, natyrisht edhe në Partinë Demokratike, një individ që ka qenë themeltar, natyrisht edhe kryetar për ditës parë, ende së mësu për të keja po të, por unë besoj që ato që përmendëm më herët, do të jetë gara pak më e barabartë. Pra po besoj që Partia Demokratike do të arrijë primatin, do të arrijë suksesin e vet, në momentet e caktuara mund të hapë rrugë të reja, por ne do të jemi të gatshëm se kjo është pjesë që Partia Demokratike e kryen një kontribut. Dhe po e them, e di që mund të ketë mendime të ndryshme. Ne gjithmonë kemi pasur një trajektore pak më ndryshe. Ne s'kemi shku ndryshe, po kemi thonë individi shërbim partisë, partia shërbim të vendit. Nuk kjo ka qenë logjika. Dhe unë besoj që tani nëse japim kryetarin e partisë shërbim të vendit, edhe nëse dëmtohet partia prap, tërësia do të jetë e mirë. Dhe po ashtu duhet ta them një fakt, unë e di që mund të ketë dilema dhe e di që edhe Jezus me provë se pejgamber, nga një herë gjën behane, si thuhet ne. Por nëse një individ o identifiku me luftën për liri, o identifiku me konferencën e Rambujës, o identifiku me rastin lideri i opozitës për një kohë gjatë, o identifiku kryeministri për 2 mandate, kryetari i partisë më të madhe në vend që 3 herë, është një njerëz që e ka shpall, e ka lexuar deklaratën, se di kjo shpallje që e marrën njerëzit, por Ismail Qemali s'kon vet. As George Washingtoni s'ka qenë vet, por identifikohen, bota ka kështu, ose Ben Gurioni në Izrael, do të thotë secili, por janë identifikuar me të. Dhe nëse vjen natyrshëm është marrë president. Unë nuk e di, nuk du t'i bëj elogje, se secili individ ka dëshirë të jetë president, por nuk e di kënd me gjetë dikën tjetër, e kam thënë një herë në një shkrimtimit. Mund të ketë individ që kanë pjesë za, veç më të shndreshme, ose më pak. Por tërsi një individ skenën politike sot të tillë nuk e ka. Mirë, kjo ishte pjesa e parë e intervistës 1 orë me Hajredin Kuçin, ministrin e qeverisë të Isa Mustafës dhe natyrisht në kryetarin e Partisë Demokratike. Shkojmë reklama dhe kthehemi në pjesën e dytë të intervistës, i kemi edhe pak minuta me sqaru disa të pika presidentit dhe unitetit dhe do të dalim se çfarë do të jetë jeta e Hajredin Kuçit në Partinë Demokratike, me fillim të ri, me një mundësi të re, apo me një vazhdimsi. Do ta sqarojmë këtë si koncept politik. Shkojmë reklama dhe kthehemi në studio. Në studio me Hajredin Kuçin, ministrin e drejtësisë, në kryetarin e Partisë Demokratike, Zoti Kuçi. Po më vinë realisht pyetje. Ka spekulime se seanca mund të shtyhet nesër? Jo, absolutisht nuk është e vërtetë, seanca do të bëhet nesër në orën 11. Në orën 11. Kjo është ftu, çdo gjë është përgatitur, është gati që nesër në orën 11. Ky diverzion I vogël apo është normale, besoj në atmosferë të tillë është normale kur kemi pak situata të tensionuara, tash secilin nga pak I kemi miqtan që mund të qesin
nga një deklaratë. Mirë, atër. Ajo që kisha dashur vetëm të fitohet një përshtypje, përveç kësaj, edhe përshtypje tjetër e qetësisë, veprimeve normale dhe të mos tensionimit të situatës, dhe unë jam i bindur që këtë edhe si parti, edhe si individ, edhe si qeveri nuk do të kontribuojmë në asnjë rast që të ketë ndonjë incident që e prish jeshin e një dite që do të jetë lajm edhe për ne edhe për botën. Mirë, këtë dëshirë tane nuk e di a do të plotësohet me gjithë vullnetin e mirë që ta shpërni me elegancë edhe të gentilesë, por paralajmërimet nuk janë lajme të mira. Ajo që duket e sigurt që seanca nesërme do të mbahet në orën 11 dhe nuk ka asnjë dilemë rreth kësaj që dhe spekulimet që do të shtyhet nuk ekzistojnë. Mirë, atëherë regjia ma bën me dije që kemi 3 deklarata të zotit Thaç pas takimit të PDK-s. Kosovë Gjoci ka qenë atje, ti ndëgjojmë deklaratat, por para se të themi ose kemi edhe gjysmë ore intervist me zotin Kuçi, me njëherë pas kësaj, redaksia lajmeve, Zjami Ftari dhe Gazmen Cyla, ose me themi kështu ekipi, kam përgatitur një portret të zotit Thaçi që jepet me njëherë në basë intervistës. Dikun në orën 22:30, 12 minuta, portretizimi i Hashim Thaçit, kandidatit për president në seancën e nesërme. Shkojmë reklamat më falni, me 3 deklaratet Thaçit pas takimit me Partinë Demokratike. Është e drejtë e çdo qytetari që të festoj e në të njëjtën kohë është e drejtë e qytetari dhe jetojmë demokraci edhe është e drejtë për të reaguar e protestuar, pra dikush feston, dikush edhe mund të proteston. Këti interesimi të qytetarëve për ardhje masive në Prishtinë nesër në sheshin Skënderbej, të përgjigjemi me gjaktësinë më të madhe, me përgjegjësinë më të lartë kombëtare, politike, për qetësi, për mirëkuptim, për dialog, për një qasje të përgjithshme të dërgimit të mesazhit më të mirë në botë, që në Kosovë po zhvillojmë demokraci dhe njerëz edhe mund të festojnë, edhe mund të protestojnë. Partia Demokratike e Kosovës pas kësaj konsulte që do ta zhvillon, do t'i jap përgjigjen adekuate, të drejtë dhe në përputhshmëri me interesat e shtetit dhe të gjithë qytetarëve të Kosovës, pozitës dhe opozitës. Do ta kemi parasysh në vendimarrje interesin e qytetarit mbi çdo adresë partiake. Nuk e komentojmë pëse. E ka thënë atë që ka thënë zoti Thaçi. Po, e tha si president. E tha si president. Mirë, desha të ndalemi të një pikë e cila është më shumë, po themi kështu, nuk është këtë interpretim juridik, kalon përtej interpretimit juridik të uniteti. Mas shumë dhe që ka pas akuza pse ndaj zotit Thaçi, ndaj Partisë Demokratike, ndaj këtij koalicioni, që zotit Thaçi nuk përfaqëson unitetin e popullit. Dhe i kanë përmend plot arsye. Unë kam lexuar plot shkrime që ishin ad hominem, disa janë befasuese për mu, dhe është për të ardhur keq për gjuhën realisht, se megjithatë po flasim për situatat cilat njerëzit kanë mund të i shkruajnë ato më herët, por kanë gjetur në një moment caktuar që t'i gjejnë të gjitha, po themi, tekësia të supozuara dhe do me thanë shkrimet cilat në një situatë tjetër nuk do t'i shkruanin kurrë. Po, si të qoftë, ato janë qëndrimet e individëve, por akuzat ad hominem kontestojnë presidentin dhe unitetin e tij. Në një thëmë fillimisht sa i përket akuzave, e para duhet thëmë që unë e kuptoj logjikën e lakmisë që pastaj shndrohet në xhelozi. Do thotë këtë logjikë, por edhe aty besoj që ka kufizime. Askush për neve nuk mendon dhe nuk pretendon që dikush mund të jetë perfekt. Por përmenda më herët që logjikën tonë juridike dhe politike, personi që sot është fituesi 3 herë më i madh i subjektit i politik dhe ai ka lëhesh me qytetarin këtë rast po them, më i votuar në Republikën e Kosovës që nga viti 2007 deri më sot.
dhe nuk e di kush ka unitet më shumë se saj. Përfaqëson një koalicion qeverisës që ka mbi 2/3 në kuvendin e Kosovës. Po e them edhe një fakt që thonë zgjedhjet e drejtë për drejta. Ma gjej një vend ku në zgjedhjet e drejtë për drejta nuk është bërë president i partisë së parë së dytë. Pse po them, rundën e parë shkojnë gjithë, rundën e dytë shkojnë vetëm ata që kanë vota më shumti. Merrë vendet për rreth nesh ose dikun tjetër. Nëse marrë kuptimin e unitetit, por nëse dikush identifikohet me luftën për liri, a ka qenë pjesë e unitetit këtij vendi? Nëse dikush identifikohet me Rambojen, po ashtu pjesë e unitetit. Nëse dikush identifikohet me ditën e pavarësisë, nëse dikush me dy qeverisje, natyrisht, unë kam thënë edhe më herët, oponentët politik, dy gjëra kanë problem me pranu, zoti Thaçi, oponentët e gjallë, që pastaj pas 20 vite, 30 viteve, mund të jemi ose mos jemi gjallë, pastaj do t'ja njohin meritën. Identifikimin e udhëheqjes së luftës për liri dhe identifikimin e udhëheqjes së ditës së pavarësisë, oponenti politik e din që mund të bëjë shumë gjëra, por këto dyja nuk mund të zanë. Do me thonë, me automatizëm jenë një përqindje me të në kuptim politik. Unitetin politik duhet të shofim në kuptimin post e presidentit o post politik. Nuk është post bamirësie dhe nuk ka vend më të mirë për një post politik se me pas backgroundin politik një partije politike. Nuk ka vend më të mirë me pas partisë më të mëdha politike. Nuk ka vend më të mirë me pas edhe mbështetjen e partisë dytë politike. Nuk ka vend më të mirë me pas mbështetjen e gjitha minoriteteve të një vendi. Atëherë po hi me grupe tjera të interesit, po e zëm. Imagjinoni nëse konkuron një poqim i ndonjë feje tjetër, atëherë me thonë kjo se përfaqëson se është musliman ose katolik, ose imagjinoni dikush me qenë një grupi tjetër etnik, që mund të jetë serb, turk, bosnjak, me thonë asë kjo nuk është. Imagjinoni rastin tjetër, po e zëm, si mund të themi po e zëm SBA me presidentin Obama, mund të identifikojmë që se përfaqëson unitetin, ose që ka doni me zotin Trump tash që thotë unë jemi këtij religioni, ose kemi rastin me grupet të ndryshme LGBT ose tjera. Pra nuk guxojmë të bëjmë kategorizim mbi asaj se çka përfaqëson, po mbi bazën e forcës së tij legjitime, legale dhe kushdo, edhe presidentja Jahjaga, që presidenta aktuale e Republikës së Kosovës, nuk e ka pas asnjë legjitimitet politik, se ka pas përfaqësu, nuk e kemi ditë a përfaqëson unitet apo jo, por detyra e saj na ka bërë dhe kemi respektu si institucion që përfaqëson unitetin e vendit. Domethënë, kur përflasim për unitetin, mund të themi se presidenti përfaqëson unitetin e popullit që ndërlidhet vetëm me mënyrën se si kandidati zgjedhur ushtron funksionin dhe si e respekton kushtetutën dhe s'ka lidhje me... Dhe duhet ta them edhe një fakt, me absurditetin që ndodhë të ne, tash po e bëj një digresion. Edhe zoti Rugova, që ka qenë fitues, gati me legitimitet më të madh qytetar, është ataku mund atë që se përfaqëson unitetin. Edhe zoti Thaçi, që është përfaqësuesi me unitete më të lartë, me partinë politike më të madhe qytetare, njeriu që ka vota në demokraci s'ka fuqi tjetër. Në demokraci ka vetëm fuqi e votës. Dhe prapë thuhet se përfaqëson, se di si me gjetë dikënd që përfaqëson ndryshe unitetin politik. Zoti Kuçi, desha të them se është interesant se gjuha në diskursit tashëm opozitar është po i njëjti që ju e keni pas gjatë në vitin 2001. Qa për kufizimin e unitetit? Jo ju personalisht, po diskursi ndaj presidentit. Nëse merrni prej antike deri sot, mënyrat e njerëzve kanë dalluar, por qëllimet kanë qenë prafërsisht njëjta. Po çka kemi pasur ne? Kur e kemi arrit marrëveshjen politike me lidhjen demokratike në atë kohë, në vitin 2002 kom qenë edhe unë prezant atë natë, në shtëpinë e zotit Steiner, që kanë qenë disa tjerë, ne kemi respektuar në plotni. Ditën që zgjedh presidenti, kryeministri edhe LDK-ja. Dhe çka do të them, garë politike ne jemi të kuptueshëm. Edhe zoti thotë, ka qenë garë politike dhe s'ka mund me përfaqësu unitetin sekretari i Partisë Demokratike, kur ka dalë garë. Por ditën që është bërë kryeministër, shikoni anë kanë vendit. Ditën që do të bëhet president, unitetin do ta ketë, s'ka unitet vullnet të individit. Uniteti kushtetuta e Republikës, ne që japin kompetencat dhe që ja kufizojnë. Dhe ne do ta kërkojmë unitetin e duke luajtur rolin kushtetues. E keni vret njerëzit thonë, e ftojmë presidentin ta luajë rolin kushtetues. Milone bona pak sa shakon fjalorin që e pa tash, e pa si president, nuk foli si PDK. E pashi. Unë mendoj që bëre mirë që ftoi edhe për qetësi dhe për gjithë të tjerët. Mirë, më duhet ta kujtoj vitin 2001 kur e keni humbur zgjedhjet si Parti Demokratike. Besoj që i rrallë kush e din se një pjesë e Partisë Demokratike ka qenë aq e zhurmshme për të rimarrë institucionet se nuk pranonin se si është e mundur që njerëz kanë luftuar të jupin zgjedhjet. Dhe njerëz të cilët i shoh në propozit kanë qenë më të zëshmin që t'i marrin institucionet në dhomë. Nëse unë e di që keni qenë atëherë pjesë e asaj dhe keni jo dhe zoti Thaçi,
por ju personalisht keni thënë që do të pranoni zgjedhje. Besoj që e kujtoni këtë situatë. Po, është vërtet që është një prej momenteve ndoshta sfiduese në fillim edhe politike, dhe duhet të them që në atë kohë natyrisht në veçantë në vitin 2000 duhet të them zgjedhjet lokale, pastaj 2000 në të dy rastet. Në të dy rastet ne kemi pas njëjtin problem si parti demokratike. Ka qenë gati një lloj gjendje martore, se pritjet kanë qenë po e quaj shumë të mëdha. Po, edhe shpërthyese. Dhe mos mi pas menaxhu mirë ndoshta kanë qenë. Por unë çka du të them? I kam thënë në disa partnerëve politikë edhe kur i takoj edhe partnerit që edhe oponentë se gjithë mendojnë interesin e vendit të kemi të përbashkët. Dikush nga një kënd tjetër, dikush nga një tjetër. E dim që çdo kund ka lloj ekstremizmave. Unë personalisht nuk kam dëshirë ekstremet e PDK-s më ndosht. Nuk kam dëshirë me murri, por nuk kam dëshirë me identifiku si pjesë e tyre. Por çështja racionale e udhëheqjes, unë mendoj që udhëheqjet e subjekteve politike, intelektualet, shoqëria civile, po edhe njerëzit moshë. Moshë e konsideroj edhe veten, mbi 40 vjet, dhe të tjerë duhet të jenë më racional veprime. Dhe në atë kohë bash Zoti Thaçi ka qenë ndoshta kryesori që kemi ftuar dhe unë dhe Zoti Limaj. Janë edhe njësimet, kemi dalë në konferencë për shtyp, jemi duk shumë atëri dhe kemi pranuar zgjedhjet. Nuk ka qenë moment i lehtë, po mendoj ka qenë i mirë për vendin, jo për PDK ndoshta, në atë moment që ka menduar dikush, po edhe në fat gjatë edhe për PDK ka ndodhur. Unë mendoj që ka qenë moment bukur i rënd, sfidues personal, nga njëri pa kuptueshëm nga kolegët e partisë, por një arsye kryesore ka qenë në këtë vend, është punu, është angazhu, është luftu me respektu vullnetin e qytetarëve. Ky është vullneti i qytetarëve dhe ne duhet ta respektojmë. Mirë, kjo bëra këtë pyetje, apo ju përngjan kjo situatë sikur se vitin 2001, edhe pse ju s'keni shpërthyer kësaj, por brenda ju s'keni pas asi divergjenca se si duhet qasët në momentin kur keni humbur zgjedhjet. Ka momente të caktuara, mendimet e ndryshme janë edhe pluralizëm edhe besoj që janë begati. Bile Herakliti thotë nuk e dëmtojnë idenë, e zhvillojnë idenë, por mendimet racionale duhet përfundojnë në fund, duhet të dominojnë. E ka pasur momente, sidomos kohën e ngërshit, do më besoj e dini sa disiplinuar kemi qenë? Jashtëzakonisht, se nuk kemi dashur ta lëndojmë skemën politike, s'kemi dashur ta cënojmë, plus asaj nuk i kemi cënuar as oponentët politik. Çka ka qenë dallim atëherë me tash? Atëherë ka qenë dallim që legitimiteti në shtonë që e kanë ata, por jo bazën legale. Kësaj radhe tash po konsiderojmë këta që kanë legitimitet, e kanë bazën legale, po jo legjitime. Dhe unë mendoj që pa u bashku këto dyja, ka probleme udhëheq dikush këtë vend. Unë e them me sinqeritet më të lartë, edhe kur e ke shumicë që të lëshë më udhëheq një vend. Lemo në momente të caktuara. Prap rruga më e mirë është rruga që kemë përcaktuar vetë. E kemë përcaktuar vetë me kushtetut, me ligje, me rregulla se si mund të shkohet në atë rrugë. Çdo rrugë brenda ligjit të demokracisë është normale. Mirë, nesër Zoti Thaçi zgjedhet president. Kur do të jap dorëheqje nga kryetari i partisë dhe nga ministri i jashtëm? E di që me kushtetut ai është president i zgjedhur, por nuk e ka filluar mandatin dhe aty më duket i takon deri me 7 prill që mund t'i mbaj funksionit. A besoni që Zoti Thaçi edhe për një muaj do të marrë këtë funksion, apo ju e dini se çfarë do të ndodhë? Unë do të jap sugjerimi dhe besoj që e pranon edhe ne kemi diskutuar këtë. Në momentin që zgjedhet presidenti i Republikës së Kosovës që votohet, në atë minutë gjitha funksionet tjera, politike, institucionale duhet heq dorë dhe duhet ta mbaj vetëm petkun e presidentit të Republikës. Dhe pa marrë parasysh që fillon president në pritje për një muaj ditë. Në pritje, por që nga ajo ditë duhet të reflektoj si president i gjithë qytetarëve. Unë do t'i preferoj dhe besoj e ka dhe të qartë, edhe të tje vete ka thonë, nuk ka ma qasje partijake, nuk ka ma vizit partijake, s'ka mbledhe partijake. Pra, dërheqja ti, po që nga pozitat politike partijake, nga gjitha funksionet, kryetari, antari kryesis, këshilli drejtues, edhe nga qeveria, do tjetë në momenti ku shpallë rezultatet që zgjedh presidenti i Republikës. Mirë, kjo do tjetë, me gjitha të, edhe pse zgjedh president, kjo do tjetë një dhimbje madhe edhe vetë për të, për një njeri i cili ka jetuar me partinë. Unë të shprej një emocion që kam përjetuar në prezren të bim, edhe kam pa duke diskutu njerëzit, ditën kur flitje që do të bëj president, i kam pas 2 ndjenja. Ndjenja e parë, pa e tham tash kuptimin burnor të njerëzve kur kanë shku ushtar, sidomos në Çeket, që edhe me krenari, po edhe pak dhimbje që shkoj djali ushtar, kam përjetuar në familjen time kur kanë shku, dhe në anën tjetër edhe pak më kanë gjej, po e them mos preken edhe vajzat. Kur krenohet dikush që marrë të vajzë, për prapë ka dhimbjen. Edhe PDK do të ketë edhe krenarinë dhe pak dhimbjen që mbetet pa kryetar. Mirë, me që po thoni që kjo është edhe krenarie dhe dhimbje, atëherë po ju pyes juve, megjithatë e keni një koncept të Partisë Demokratike të ardhme, ose besoj që mund ta keni. Partia Demokratike, a do të ketë mas zgjedhjes së Zotit Thaçi president,
a do të ketë fillim të ri, a vazhdimsi, apo mundësi e re. Nëse po themi fillim i ri, atëherë ju refuzoni në një farë mënyre, ose në mënyrë të përgdelshme ja mohoni një punë 17 vjeçare. Nëse themi vazhdimsi, tregon se jeni të pafuqishëm ndërtoni diçka të re. Nëse themi një mundësi të re, mund të themi që mundësia e re është pak për një vizion të njerëzve të cilët janë në një parti më të madhe. Çka realisht për juve tregon shkurja e Thaqit për Hajredin Kuçin, për shembull? Ne bën përgjigjem si analist, po e quaj tash jo si në kryetari PDK-s. PDK-s do të jetë e njëjta. Dhe kur them do të jetë e njëjta, do të ketë diçka nga vazhdimësia, me siguri shumicën nga vazhdimësia, po do të ketë edhe diçka të re. Dhe natyrisht kurdo që do të vijë, në këtë rast unë besoj se zoti Veseli është kandidati potencial, unë mendoj që do ta ketë strukturën, ndoshta me shumicën e tyre, po edhe njerëzit e vet, qasin e re, filozofinë e re, dhe mund të jetë edhe mundësi e re. Dhe duhet ta kemi të qartë që PDK do ta ketë moment kthese. Kur them moment kthese në kuptimin ndoshta ka oportunitete të reja për njerëz të ri, për angazhime, ka diçka që duhet të ruhet, me siguri struktura organizative, po dhe duhet të sfidohemi. Unë mendoj që kjo është një oportunitet edhe për skenën politike, se partia më e madhe politike në vend, çdo reflektim i saj, çdo demokratizim i saj, ose e kundërta e saj do të reflekton në skenën politike. Po ne jemi bindur që gjërat do të shkojnë pozitivisht. Mirë, ju e tejkaloni Rubikonin e Partisë Lideriste, u mbesën tani dy parti me lider që është Partia Vetëvendosjes dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Dhimbje tjera LDK-ja i ka kry. Dhe LDK-ja është parti me kryetar, pas është parti me lider. Ju tash tutje do jeni parti që funksionon me... Ne do ta kemi modelin ton, dhe modeli jonë do të jetë pak më ndryshe se partive tjera. Unë mendoj që do ta fuqizojmë kryetarin. Nuk do të jetë logjika jonë që me pas një kryetar sa për sy e faqe. Natyrisht që do të jemi ata dhe që mbështesim, po që do të jemi kontribues, qoftë kuptimin e zhvillimit pozitiv, po dhe ndaljes të ndonjë vendimi që mund të jetë jo pozitiv sipas mendimeve tona, por nuk do të jemi ata që nuk do ta investojmë në njeriu i cili do ta udhëheq partinë. Për aq sa do ta shohim që do të jenë dobi të partisë. Do mendoj që nuk do të jemi shembull kur mohimin e liderit do ta kemi, se mohimi i liderit, cila do parti duhet ta ketë parasysh, dëmton edhe partinë politike. Ne mund të kemi debate të brendshme, që pasur me zotin Thaçi. Por unë mendoj që ato debate kanë kontribuar me pjek mendimin, me dhënë opinion më mirë, dhe në fund ka dorë secili më mirë. Mirë, ju thatë që 2 mandate kanë qenë të mjaftueshme për mua. Po ju përkujtoj që keni thënë shumë herë që unë do të rrinë Partinë Demokratike, por nuk mund të jem nën kryetari dikujt, në qeveri apo në një qeveri të mundshme. Nëse i bie kjo e para, pse s'keni konkuruar që t'jeni kryetari i Partisë Demokratike? Jo, unë mendoj që kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës duhet të ketë disa afinitete. Besoj më ndryshe dhe struktura partisë... Që ju nuk i keni, apo çka? Jo, besoj që struktura Partisë Demokratike të Kosovës është më e menaxhueshme, besoj në rastin konkret me zotin Veseli, dhe mendoj që një kontinuitet shumë më i natyrshëm se sa me qenë dikush tjetër këtë raston. Dhe e dyta, asnjë ambicie, as mendje s'm ka shku asnjëherë të udhëheq një parti politike. Udhëheqja e partisë politike është punë shumë e rëndë për mua. Dhe unë nuk mendoj që mund ta bëj një punë tillë. Sa i përket... S'do ta bësh asnjëherë? Jo. Udhëheqja e partisë politike absolutisht. Po kjo i bie që do të mbetesh si mund 17 vjet të investimit tuaj në parti që mos t'jesh në parti politike. Unë nuk po them që s'do të jem parti, po s'do të jem krye të partisë. Do të jesh kryetar. Unë besoj që për aq sa kam mandatin në kryetar. Zgjedhjet tjera do ta shohim a mlon në kryetar, s'mlon fare në kryesie, do të jetë pjesë e procesit demokratik. Mirë, ti prish personalisht diçka. Zoti Kuçi më thatë e ketë bollshëm 9 vjet në Ministri i Drejtësisë. 5 ministri, 4 po. 9 vjet janë në keni qenë edhe në kryetari i qeverisë, keni pas gjitha mandatet dhe privilegjet realisht bashkë me zotin Thaçi. A do thotë që ju do shkoni bashkë me zotin Thaçi? Jo, unë mendoj që nuk do shkojnë president, se njerëzit mund të bëjnë, se njerëzit mendojnë që shkumja unë do të jem për krahti, sa që ka nevojë kuptim profesional, por unë do t'i preferoj edhe atij që sa më pak njerëz të PDK-s me marrin presidencë. Aty duhet merr njerëz, mendoj, intelektual, njerëz me reputacion pozitiv nga fushat e caktuara, nga shoqëria civile, nga mediat, për sa më pak partive politike.
Ju nuk do t'jeni atje. Jo, unë nuk besoj që asë unë të shkoj dhe asë që është mirë për presidentin me qanë unë atje. Po me që ju një juve dyve, që do të bëj ai me besimin për një njeri që ka të bëj me që një ligjin, që një pjesën e jurisprudencës? Po, unë mendoj që ka njerëz të mjaftueshëm që mund të bëjnë gjëra që janë edhe më mirë, po në anën Nuk tjetër. po flasim për pjesën intelektuale juridike, po flasim për besimin juridik, për besimin e njeriu që një edhe këtë pjesë. Por unë do të jem i gatshëm, sikur kam qenë me presidentin aktuale, edhe me të tjerët, sa që kërkon nevojë me dhënë mendimin tim. Zakonisht mendimin tim e jap në formë të shkruar, do të thotë që më qenë i përmbajtshëm ato që shkruaj, po edhe i kujtueshëm mas një kohë që kam shkruar, por unë mendoj që fizikisht, edhe në kuptimin formal, si presidenti i Republikës së Kosovës duhet të identifikohet sa më pak me njerëz, me këshilltarë nga Partia Demokratike. Unë nuk mund ta luaj rolin pastaj vetëm nga se për mua në kryetari i Partisë Demokratike dhe të qenurit këshilltar ose diçka është jo inkompatibil. Ne duhet jemi të kujdesshëm. Institucioni i presidentit për mua është më i madh se cili do individ ose parti politike që mund të jetë në vend. Dhe nuk besoj që duhet dëmtohet për hir të një partie ose një individi në këtë rast për mua. Mirë, që pyes, ju do të humni një mik në kuptimin e kontaktit. Për arsye se zoti tha që ka premtuar që nuk do të kontaktoj me njerëzit e Partisë Demokratike dhe do të jemi rrallë në kontaktet me ta. Si është e mundur që një moment politik, një, po themi kështu, funksion politik mund të adaj mitësin? Unë mendoj se mitësia nuk ndryshon, por natyrisht ndryshon puna dhe unë kam shumë miq që edhe tani në kohën e qeverisjes jam taku shpesh me ta, por se nuk e kam ndru mitësin. Sikur që ka njerëz që kam punu shumë, kam qenë bashkëpunëtor i mirë me ata, por s'jemi bë miq. Nuk dua ta përkujtoj që nga viti 89-90 një me zotin Thaçi dhe ka pas një periudhë që jemi pa më pak, po asnjëherë s'ka ndryshuar mitësia jonë. Do të thotë mitësia nuk e lidhur me pozicione politike ose publike, personalisht po ta më dhajt njëjtën gjë, kur në jetë me pozicione politike si kam ndruar miq. Unë mish më të mirë në jetë e kam ata që kam prej fëminie, prej fakultetit e shkollës fillore të mesme. Shumë pak kam miq të ri. Do të thënë kuptimin bashkëpunëtor mund të kem, do të punoj me këndo, por miq, shok, personal, familjar janë më të rrallë dhe nuk i ndryshoj nga pozicioni. Edhe nëse shkoj krejt shtëpi, edhe nëse do të dhesh cilin do pozicion, unë mendoj që edhe këtu mitësia nuk ndryshon. Përkundrazi, por gjithmonë mitësia ime, një kam thonë edhe me njerëz që punoj, kur nuk do të jetë kundër parimeve personale ose kundër ligjit. Pyetja e fundit, zoti Kuçi, ka të bëjë me gjykatën speciale. Kur keni negociuar për gjykatën speciale, keni negociuar që atë që tash është më vendim, nga ajo që po shihet që gjykata speciale do të nënshkruhet nga ministri i punëve jashtme dhe nga presidenti. A është bërë kjo apo jo? Unë nuk kam informacionet e tilla. Do të them që në procedurët e Ministria e Jashtme ka thjesht negociata, pastaj presidenti do të ketë fuqinë vetë të ratifikimit apo si vendoset, por si Ministria e Drejtësisë personalisht nuk jam involvuar në këtë. Dhe asnjë gjë prej asaj, prej momentit kur keni negociuar, nuk dini se çfarë po ndodh. Jo, nuk kam qenë as interesuar që di me thonë të drejtën, dhe mendoj që kam bërë mirë. Dhe ke bërë mirë për arsye se këtu mund të jesh i keq kuptuar në mënyrën më të vrazhdimshme. Gjithë punën që e kam bërë me nder, e kam bërë me përgjegjësi dhe me kuptim moral dhe politik edhe kombëtar. Natyrisht punët janë, unë jam i vetëdijshëm që janë të shkruara, të nënshkruara, nuk janë gjëra diçka të fshehta. Kur gjë nuk di çka nuk dinë edhe të tjerët, me le di më pak se sa të tjerët, por pjesën tjetër pas votimit Kuvendit në Kosovës nuk janë pjesë e asaj që zhvillohet. Dhe këtë në fund, një ministër i drejtësisë që ka reputacionin të njeriu që ka prek gjitha elementet e dijes juridike, të kontakteve, të negociatave, e ka për dignitet që ta pranoj apo jo? A ka mundur Hajredin Kuçi ta shtyjë që këto negociata të përfundoj me një gjykatë speciale në Kosovë, apo ka qenë e pamundur? Dhe atë vjen keq për këtë. Mund vjen keq që ndodh një gjë e tillë, por duhet të them s'ka qenë dorë në asnjë individi. Me pa qenë dorë në individit, një shqiptari, jo Hajredin Kuçi, po cili do jemi bindur që se kesh bë. Dhe këtë them me bindje plot, por po ashtu duhet të them, cili do e di historinë, kjo ka qenë iniciativë që nga viti 2000. Me metodë, do thotë, nuk ka qenë dorën e dikujt, ka qenë një moment i caktuar që mendoj me vepru. Kurdo që ka qenë, Janus Aliut jam zot për të mirë, një herë pa dhënë deklarot që tha s'ka shqiptar në Kosovë që mund të më nal.
Unë kisha pas dëshirë me gjetë një shqiptar tillë dhe ja kisha shtruar të pinë në Kuç, me mujtë me bë një veprim tillë. Hajredin Kuçi, faleminderit që ishe në këtë ditë para të nesërmës, po shpresoj që të jetë e qetë, dyshoj që do të jetë e qetë. Kjo është një konstatim, domethënë që nuk po më pëlqen, por megjithatë përvoja ime tregon se gjërat edhe lexohen në ajër, po shpresoj që ta kaloni sa më mirë nesër ditën dhe edhe për qytetarët e Kosovës, edhe për juve të gjithë deputet, dhe të japni një shembull. Cili do shembull tjetër na do ta përcjellin me media dhe do të jetë ai i cili realisht do të përfaqësojë një situatë, një ndjenjë, një moment, edhe mos ta quajmë historik, po edhe le të jetë historik i gjendjes Kosovë. Nuk di si do jetë, por e di që nuk do të jetë lehtë. Faleminderit që ishte. Shikues të nderuar, më njëherë do të keni portretin e zotit Thaçi, të punuar nga redaksia lajmeve. Besoj që Zjami Iftari dhe Gazmen Sylla ju kanë sjellur pak minuta, 10 minuta, rrugtimin e zotit Thaçi, i cili nesër është kandidat bashkë me zotin Rama për president. Mirupafshim. Një djalë i ri e thatanik po e bënte politikën në emën të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Pak kush e dinte se kush është ai. Ushtarët e dinin, pas si komandant Gjarpri. Në fakt, ky i ri kishte nisur të merret me politikë vite më herët. Kolegat e tij të Universitetit të Prishtinës mund ta kenë mbajtur në mend kur ai ishte student prorektor. Këtë fakt e bëri të ditur vetë Thaçi pak kohë më parë kur publikoi një intervistë në profilin zyrtar në Facebook të botuar në gazetën Bujku më 1992. Ky mund të cilësohet edhe si një fillim i karrierës politike të Thaçit, i cili në mesin e viteve të 90 emigroi në Zvicër dhe u kyç në organizatën ilegale Lëvizja Popullore e Kosovës. Ndërkaq më 1998 ai shfaqet publikisht si drejtues politik i ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Në këtë periudhë, ishte shtuar intensiteti i luftës në Kosovë, ndërsa përpjekjet e bashkisë ndërkombëtare për ta ndalur atë nuk e kishin suksesin e dëshiruar. Për këtë arsye, organizohet konferenca Rambujes, ku Thaçi është njëri nga anëtarët e delegacionit shqiptar që përfaqësonte UÇK-n. Në fakt, ai u zgjodha edhe kryesuesi i krejt ekipit kosovar që në përbërje kishte edhe kryetarin e LDK-s Ibrahim Rugova. Gjatë kohës sa ishte në Rambuje, tregon edhe për kërcënimet që ka pasur. Delegacioni Kosovës, por unë në veçanti jam i shantazhuar, tash kam pasur edhe kërcënime. Ndërmjetësuesit ndërkombëtar nuk arritën t'i bindin kosovarët të nënshkruajnë marrëveshje. Të fundit u kthyen për konsultime shtesë në vend. Përgjigja duhej dhënë 2 javë më vonë në Paris. Ajo pak a shumë dihej. A e dini tash përgjigjen? Pavarësisht po. Kjo përgjigje ishte pozitive. Delegacioni shqiptar nënshkroi marrëveshjen, ndërsa palja serbe e refuzoi atë. Veprimi i serbëve detyroi NATO të nisë fushatën ajrore kundër çaqeve në Jugosllavi për 78 ditë. Ky operacion ushtarak largoi trupat ushtarake policore serbe nga Kosova për të sjellë më 9 qershor 1999 misionin e Aleancës Veriatlantike me 50.000 ushtarë dhe atë të Kombeve të Bashkuara si administratë civile. Ndonse gjatë konferencës së Rambujes, të gjithë pjesëmarrësit e delegacionit kosovar u morën vesh që së bashku të krijojnë një qeveri të përkohshme, kjo nuk ndodhi. LDK e refuzoi atë, ndërsa krahu tjetër e realizoi, me vetë Hashim Thaçin shef të saj. Por kjo qeveri e përkohshme nuk është se pati shumë pushtet mbi vendin, që menjëherë pas luftës u mor në administrim nga OKB-ja. Nuk shkoi gjatë e francezi Bernard Kouchner e krijoi Këshillin Administrativ të Kosovës. Hashim Thaçi ishte pjesë e tij bashkë me Ibrahim Rugovën e Recep nga pala shqiptare dhe Rada Trajković nga serbët. Nga momenti kur është nështruar kjo marrëveshje, ashtu siç nuk ishte Kosova, nuk ka president, nuk ka kryeminist. Thaçi shndrua në njërin nga liderët politik të vendit, tashmë kishte themeluar Partinë Demokratike të Kosovës, me të cilën nisi fushatën për zgjedhjet komunale në vitin 2000. Ai ishte optimist për sukses. Unë kam besim të plot se këto zgjedhje do të kalojnë shumë mirë dhe presim daljen e institucioneve në nivel lokal të Kosovës dhe kam besim se do të ndahen gjithë e kënaqur. Thaçi në këtë fushat u dha një garant qytetarëve. Partia Demokratike e Kosovës ju garanton qytetarëve të Kosovës se ajo do të arrijë të realizojë pavarësinë e Kosovës. Por këtij premtimi nuk i besuan shumë votuesit. Hashim Thaçi dhe partia e tij i humbën këto zgjedhje. Ato i fitoi Ibrahim Rugova me LDK-n e tij.
Situata nuk ndryshoi as në votimet e para parlamentare për kuvendin e Kosovës. Tha që humbi përsëri. Por partia e tij mori pozitën e kryeministrit në qeveri pas një marrëveshje që e pa Ibrahim Rugovën president. Shefi i ekzekutivit u zgjodh dikush tjetër nga PDK-ja, Bajram Rexhepi. PDK humbi edhe zgjedhjet e dyta parlamentare më 2004. Tha që përsëri mbeti pa ndonjë post institucional pos atij të deputetit. Mirë po një vit më vonë, u bë pjesë e ekipit të unitetit i cili nisi të dialogojë me Serbinë për statusin e Kosovës me ndërmjetësimin e Marti Ahtisarit. Në kësi situate, ati u deshën reformat në parti. Tha që filloj nga dalë t'i hesht në PDK komandantët lokal, ndërsa solli e u dha liri veprimi këshilltarëve të huaj dhe njerëzve të rinj me imazh më urban. Partia ti nisi të dukej më ndryshe, duke krijuar edhe një qeveri në hije sipas stilit britanik. Në këtë kohë, rivali i tij më i madh politik, presidenti Ibrahim Rugova, vdiq në janar të vitit 2006. Partia këtij të fundit u dobësua dhe u nda në dy pjesë, në kuvendin e 6 partijak, kur nga LDK-ja vjetër u krijua lidhja demokratike dardanis me kryetarin e Xhatdacin. Këto zhvillime dhe ndryshimi i strategjisë në fushat shkuan në favor të PDK-s. Kjo parti arriti që më 2007 të fitoj për herë të parë një palë zgjedhje nacionale. Vetë u bë kryeministër, ndërsa mori në koalicion LDK-n të cilës ia dha presidencën. Më 9 janar 2008, pasi realizoi një pjesë të ëndrrës, tha që u betua si shef qeverie. Në fjalimin e parë në këtë cilësi, ai tha se Kosova do të shpallë shteti i pavarur së shpejti. Pavarësia tash punë e kryme vetëm do të shpallet të zyrtarizohet një ndërkombëtarisht. Një muaj gjysmë më vonë, kuvendi i Kosovës merr vendimin më të rëndësishëm në historinë e Kosovës, shpall pavarësinë e vendit. Deklaratën e kësaj ngjarje e lexoi vetë Thaçi. Ne, udhëheqësit e popullit ton, të zgjedhur në mënyrë demokratike, nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Si para ashtu edhe pas shpalljes së pavarësisë, kryeministri premtonte një qenjoje të shpejta të shtetësisë së Kosovës, edhe ulse në OKB. Shifra e parë u arrit, por pas disa viteve. Premtimi i dytë nuk është realizuar ende. Por Kosova me Thaçin kryeministër kapi një sukses të madh për sa i përket betejës së vazhdueshme me Serbinë në lidhje me shtetësinë e kontestuar të së parës. Më 2010, gjykata ndërkombëtare e drejtësisë vendosi në favor të pavarësisë së Kosovës në një padi që kishte bërë këtu Beogradi. E ky vit, megjithatë, nuk do të përfundonte mirë për Thaçin. Raportuesi i Këshillit Evropian, Dick Marty, e akuzoi atë për trafikim me organe, duke u bazuar në disa pretendime të shkruara në librin e ish prokurorës së Tribunalit të Hagës, Carla Del Ponte. Kreu i qeverisë kosovare i mohon këto akuza. Ndjem i fyr rënd nga akuzat e pa baza të Dick Martit që ka bërë ndaj meje, ndaj bashkëpunëtorëve të mi, ndaj ushtrisë timtare të Kosovës. Një tjetër zhvillim jo pozitiv për qeverisin e Thaçit ishte bastisja nga ana e Uleksit e zyrave të Ministrisë së Transportit që udhëhiqen nga Fatmir Limaj, atëherë bashkëpunëtor i ngushtë i kryeministrit e tashti rivali i tij i rrep. Me gjithë këtë njoll jo fort të mirë për imazhin ndërkombëtar të vendit, Thaçi arriti të fitojë edhe një palë zgjedhje të reja nacionale, që u mbajtën si të parakoshme për shkak të prishjes së koalicionit me LDK-n. Pas shpalljes së rezultateve, PDK mori në koalicion Pakizat dhe AKR-n e Bexhet Pacollit. Ky i fundit u bë për shkurt president shteti, por që për shkak të shkeljes së procedurave gjatë zgjedhjes u largua pas një vendimi të gjykatës kushtetuese. Disa muaj më vonë, Thaçi befasoi të gjithë ndërkombëtarë vendor, përfshirë edhe Albin Kurtin e vetvendosjen, kur natën mes 25 e 26 korrikut mësyu forcat e tij policore për kthimin e sovranitetit të Republikës së Kosovës në veri të vendit. Qëllimi nuk u arrit plotësisht. Polici kosovare merr Zymbera e mbeti i vdekur, ndërsa krejt qasjet për në veri u bllokuan nga barikadat që vendosën serbët lokal të mbështetur nga Beogradi. Por ky aksion bëri që Kosova e Serbia të nisin me ndërmjetësim të BE-s dialogun për normalizim të raporteve mes vete. Pas një serie takimesh në 2 vjetët e ardhshëm, Thaçi dhe homologu i tij serb Ivica Dačić nënshuan marrëveshjen për veriun e Kosovës. Me arritjen e marrëveshjes sot në mes të shtetit Kosovës dhe Serbisë është një njohje shumë e fuqishme që po i ndodh Kosovës dhe jure nga Serbia, që do të krijon hapësirë të jashtëzakonshme për njohje të reja dhe antarësim shpejt Kosovës në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Bisedimet që po bënte Thaçi me Dačićin në Bruksel nuk u pritën mirë në Prishtinë. Vetvendosje e kundërshtonte këtë proces me protesta të vazhdueshme në parlament e rrugë. Pos bashkëmendimtarëve të Kurtit, me Thaçi nisën të ftohen edhe shokët e moqëm të luftës së të partisë, Fatmir Limaj e Jakob Krasniqi.
Këta, në shkurt të vitit 2014, themelojnë partinë Nisma për Kosovë, me të cilin subjekt politik hynë në zgjedhjet parlamentare në verën e këtij viti. Kjo ndarje nuk e dëmtoi shumë PDK-n, që prap mori numrin më të madh të votave, por jo as sa vetëm të bëjë qeverinë. Askund nga partitë e tjera nuk donin të bëheshin bashkë me të. Bile LDK, AAK e Nisma krijuan bllokun LAN, me pretendimin se do ta marrin vetë pushtetin. Më vonë, atyre ju bashkua dhe vetëvendosje. 6 muaj pas zgjedhjeve ishin periudha më e rëndë politike në të cilën ishte gjendur ish kryeministri. Shpëtimi erdhi nga një vendim i gjykatës kushtetuese që ja la partisë PDK-s postin e kryetarit të kuvendit. Kjo në një farë mënyre ja hapi udhën edhe marrëveshjes me LDK-n, e cila la koalicionin vlan për të bërë bartse qeverisë me Isa Mustafën kryeministër. Thaçi për herë të parë në 7 vjetët e fundit nuk ishte njërin nga liderët kryesor institucional të vendit. Ai mbeti zëvendës kryeministër dhe ministër i jashtëm, por siguroi me një marrëveshje mbështetjen e LDK-s për të bërë kryetar, kur Atifete Jajaga ta përfundoi mandatin më 2016. Partnerët e rinj të koalicionit u desh të sprovohen me presionin e madh ndërkombëtar për ta themeluar gjykatën speciale, e cila do të trajtonte akuzat e ngritura nga Dikmarti. Ajo votuan në parlament në mars të vitit të kaluar. E obligime tjera ndërkombëtare kishin të bëjnë me vazhdimin e dialogut të nisur 5 vjet më herët me Serbinë në Bruksel. Në gusht të vitit 2015, tha që ishte bashkë me kryeministrin Mustafa në Bruksel, kur ky fundit nënshkruajti marrëveshjen për krijimin e asociacionit të komunave serbe. Një ditë më vonë, nga zëvendës shefi i qeverisë u nënshkrua edhe marrëveshja për demarkacionin e kufirit me malin e Zi. Këto dy ujdi nuk u përbin lehtë nga opozita, deputetët së cilës filluan të kundërshtojnë ato, duke hedhur vejë në drejtim të Mustafës së Thaçit, ditën kur ky i pari deshi të raportojë në kuvend lidhur me 2 nënshkrimet. Në kësi fryme, u blokua dhe puna më tutjeshme e parlamentit, por opozitarët nga vetë kaluan në gazlotësjellës. Akuzave të tyre për dorëheqje të qeverisë u erdhën në favor edhe mosantarësimi i Kosovës në UNESCO, një nismë kjo që e kishte marrë shumë për zemër të realizojë Thaçi si ministër i jashtëm. Krahas kësaj, qeverisë ku ai është zëvendës kryeministër, i shkoi keq edhe puna e vizave që nuk u liberalizuan ende. Por një plus i madh, ndonse jo direkt i dikasterit të Thaçit, ishte nënshkrimi i marrëveshjes për MSA, në ceremoninë së cilës ai ishte i pranishëm, por jo edhe firmosës. Me këto zhvillime, herë të mira e herë jo, vendi ju afrua kohës kur duhet të bëhet me president të ri, pasi mandati aktual i Jahjagës përfundon më 7 prill. Kandidati vetëm serioz për këtë post është Thaçi, sipas marrëveshjes me LDK-n. Emri i Thaçit, që është politikani më i votuar në 3 zgjedhjet e fundit, u zyrtarizua të mërkurën, kur kryesia e kuvendit e caktoi për të premtën seancën e zgjedhjes së kryetarit të ri. Sa do ta bëjë edhe këtë ndër realitet burri nga buroja e Skënderajit, do të kuptohet në më pak se 24 orë. Ai, partia dhe partnerët e koalicionit qeveritar janë të bindur se votat për këtë punë janë siguruar. Opozita ka paralajmëruar se do ta kundërshtojë zgjedhjen e tij. Për këtë gjë, është stacionuar në sheshin Skënderbej nga e marta. Këtu thanë se do të jenë edhe të premten, kur votohet për Thaçin.